Mirëmëngjes të gjithëve, miq të dashur, mirë se vini në Wake Up-in e kësaj të mërkurë. Mirëmëngjes të gjithëve. Mërkurë, sot arritëm në mes të javës, kështu që avash avash do të shkojmë afër fundjavës. Kjo fillon të ndihet më shumë nesër, por sigurisht që pas nesër jepet goditja finale ditën e premte. Patjetër, po edhe mërkura ka lezetin e saj dhe ka bukurinë e saj. Jemi në mes të javës, kështu që ka ende ditë pune për të bërë, sidomos për gjithë ju që jeni zgjuar herët bashkë me ne. Për të shkuar në punë edhe për të nisur ditën me detyrimet. Ama disa gjëra janë të përsektuara që duhen bërë, kështu që ti marrim me sportivitet. Nuk keni që bëni fare. Jo, prej orës 7 deri në orën 10 që ndrojmë bashkë ju e dini, edhe shkojmë meqense ka patur disa rekt mëngjes për gjëra që kanë dalë herët apo kanë hedhur ushtrimin për te dritares, për të parë këtë motin dhe si do të jetë sot është pyetja. Mirëmëngjes Adiola. Mirëmëngjes. Si e sot, si e zgjuar? Shumë mirë. Mirë duket, shëndet verë duket, po moti si do jetë? Në fakt edhe moti mirë do të jetë ori. Në pjesën më të madhe të territorit, kryesisht në zonat perëndimore dhe në zonat e ulta, ndërsa në zonat lindore parashikohet që të kemi vranësira të shpeshta, rreshje shiu në verilindje dhe juglindje të vendit, ndërsa jugu dhe skaj verior parashikohet që ditën e sotme të kenë her pas herë rreshira të izoluar. Pa. Duke filluar nga orët e pasdites do të kemi përmirësim të përkohshëm në të gjithë territorin, por sërish dita e nesërme gjatë orëve të mesditës dhe pasdites do të sjellë shtim të vranësirave fillimisht në jug perëndim dhe më pas gradualisht do të përfshinë pjesën tjetër të territorit, duke na sjellë shira dhe rreshje dobore në zonat malore në lartësinë mbi 800 metra nga niveli i detit. Pa. Për sa i përket temperaturave të ajrit, sot ka mësuar rënje të lehtë gjatë mëngjesit do të vijojë rënja edhe gjatë mesditës, duke u luhatur vlerat minimale nga -2 gradë Celsius në zonat verilindore, ndërsa maksimumi parashikohet 14 gradë Celsius në zonat bregdetare dhe kryesisht në jug perëndim të territorit shqiptar. Ndërsa dita e nesërme vijon me rënje gjatë mëngjesit, por mesdita mbetet thuajse konstante, duke bërë që vlerat minimale të zbresin në -3 apo -4 gradë Celsius në zonat e thella malore në verilindje. E qartë. Për sa i përket territorit të Kosovës, sot parashitet me vranësira dhe her pas here do të kemi rreshje dëbore në pjesën më të madhe të territorit të Kosovës, ndërsa dita e nesërme do të jetë kryesisht me kthjellime gjatë paradites, por pasdites sërish do sjellë shtim të vranësirave dhe gjatorëve të mbrëmjes, parashikohet që të kemi rreshje edhe në zonat izoluara në Kosovë. Pa. Për sa i përket temperaturave të ajrit, sot ka mësuar rënje gjatë mëngjesit do të vijojë dhe gjatë orëve të mesditës, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale sot luhaten nga -3, -4 gradë Celsius, ndërsa maksimumi parashikohet 9 gradë Celsius në Kosovë, ndërsa dita e nesërme nuk do të sjellë ndryshime për sa i përket temperaturave të ajrit. Okay. Shumë mirë. E qartë. Faleminderit Adiola, ne do të dëgjohemi dhe shihemi sërish nesër, kështu që një ditë të mbarë për ju. Ditë të mbarë dhe për juve. Gjithë të mirat. Koha shumë e çmuar, kështu që përpiquni të mos harxhoni me gjëra pa vlerë. Edhe mirë se keni ardhur në program. Në gjërat me vlerë. Sot fokusoni tek gjërat me vlerë, çka është shumë e rëndësishme. Shkojmë tek kënga e parë, me cilën ju përshëndesim dhe ju urojmë mirëseardhjen. Spending My Time, Roxette. Spending My Time, kënga e parë në program sot ishte në ndërim të yllit popit Marie Fredriksson, lidera e grupit Roxette, e cila është ndarë nga jeta pikërisht ditën e djeshme në moshën 61 vjeçare pas një lufte gjatë me kancerin e gjirit. Idet shumëta nga Roxette të interpretuara edhe të dëgjuara të ngelura memorien ton nga vokali saj si Must Have Been Love, How Do You Do, Sleeping In My Car, e tjerë janë të njohur nga të gjithë, kështu që humbja e jetës së Marie Fredriksson sigurisht lë shenjë edhe në gjithë ata që janë rritur apo kanë një pjesë jetës lidhur ngushtisht me këngët e grupit Roxette. Pikërisht Spending My Time, kënga e parë me cilën ju ftuam program, vinte ndërim të saj, shkëputur nga albumi vitit 91 me titullin Joy Ride, një tjetër emër që i bashkohet vitit 2019 se tregon listës së personazheve ndërkombëtar të njohur që humbasin jetën edhe largohen kështu, por e vetmja gjë e mirë në këtë histori është që muzika do të mbetet gjithmonë. Edhe kjo është disi për të ngushëlluar. Gjithsesi, 7:13 minuta shënon ora e saktë në këto momente. Ne shkojmë tek portalet për të lexuar disa prej artikujve kryesor që ofrohen në këtë të mërkurë, edhe si çdo mëngjes shkojmë tek topvizchannel.tv, aty ku ju informoheni në mënyrë shpejtë dhe të sigurt ekskluzive nga Top Story, edhe do të qëndrojmë gjatë me gjithë materialin e transmetuar pikërisht në këtë program. Fiet që lidhin vllahën e Vangjush Dakus me pallatet e dëmtuara në Durrës, është lemi parë në këtë të mërkurë. Champions League turpërohen në shtëpi Inter dhe Ajax.
Lexojmë gjithashtu shpërthen Milik Napoli në tetshet Liverpool i pari. Top story, historia gruas që shpëtoi në Thuman u larguan nga pallati pas tërmetit të 21 shtatorit. Pallati tek zona dy gjelat, tragjedia u shkaktua pas ndërhyrjeve në kolonat nga dyqanet. Shkruhet në këtë material, ndërtuesi I pallatit të dëmtuar Erin Cami nuk mbaj unë përgjegjësi por Zoti. Dhe me qënë se do I shkruajmë muajt e vitit me të madhe, të pak të në shkruajmë Zoti me të madhe. 4 orë me Ram Lalën publikojnë fotot e 17 vjeçarit në Rënoja, të gjithë skandal është radha jote. Fix fare, skandali me fondet në ISHPSH, procedura fiktive për karburant, dieta dhe fatura hoteli. Qyteti studenti do të rindërtohet brenda 4 vitesh përfundon kampusi I ri për studentët. Saljani në Top Talk pranon bashkëpunimin me Babalen, gazetari Jetmir Oldashi në mbrojtjen e Partisë Demokratike. Ky ishte portali I Top Channel. Shkojmë tek Gazeta Shqip tani, lexojmë në këtë mërkur lëkundit forta në Greqi tërmet 5.6 Richter, mbrëmjen e smartës është regjistruar kjo lëkundje në Kretë, saktësisht në orën 22:58 minuta. Nuk ka dëme dhe ky është lajmi mirë, megjithatë më shumë detaje mësoni duke klikuar tek lajmi kryesor I Gazetës Shqip në këtë mëngjes. Gazetari Artan Hoxha si po e shfrytëzojnë situatën pas tërmetit grupet kriminale. Foto pa pagesë, Murrizi Ajdari takojnë zyrtarin e Departamentit Amerikan Shtetit, thumbojnë Ramën dhe Bashën. Lexojmë gjithashtu rreziku rus shëbat do të dërgojnë 20.000 trupa në Europë. Pallati tek zona dy gjela tragjedia u shkaktua pas ndërhyrjeve në kolona. Pallatet e ish deputetit socialist Azir Gashi lum akuzash ndaj tij për cilësinë e tyre. Kalojmë tek muret e pallatit Jeda janë rrënuar tërësisht, firma nuk ka respektuar distancën. Kompania Sokol Seitajt nga 10 kate e ktheu pallatin në 13 kate. Bear Toska, një tjetër ndërtues që shtoi 2 kate mbi lejen e dhënë nga Bashkia Durrës. Janë materialet e prezantuara në programin Top Story. Mbrëm, ndërkohë tek Gazeta Shqiptare tek e cila kemi kaluar tani, shkëpusin disa prej titujve kryesor. Skandaloze fiet që lidhin vllain Vangjush Dakus me pallatet e dëmtuara në Durrës. Ambasadorët heshtin, a ka marrë mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe OSBE-s qeveria për paketën antishpifje. U largua pas kërcënimeve, Agronduka, Agron Tufa, më falni, deklaratë fort për Deutsche Welle, nuk kërkuan ndihmë tek ambasadat, por nuk pati përgjigje prej tyre. Mblidhen 1.7 milion dollar nga donatorët, Arber Ajdari nuk ja jep qeverisë. Askush nuk do t'ja dal as të mën posht, as të më friksoj, Saljani reagon pas pretensës për Babalen, prokuroria politike u bë pjesë e lumit. Babalja, prokuroria jep pretensën për t'akuzuarit, ja çfarë ka kërkuar për ish deputetin e Partisë Demokratike. Si u përdor dvorani në kapjen e kushtetueses, Meta publikon videon, juftoj të ndiqni me durim. Pa dia ndaj dvoranit, Meta 50 minuta në prokuroria për çfarë dhash sqarime. Lexojmë te Gazeta Shqiptare gjithashtu e fundit nga kjo e përditshme, kryebashkiaku serb Padit Vučićin bashkë me vllain e tij bëjnë trafik droge. Kalojmë te Gazeta Tema që është e radhës. Në këtë pasqyrë shtypi këtë mëngjes, Ilir Meta debat me Yllir Akipin, se lëshoi presidencën po e pa shkeq, thras popullin të më mbroj si janë bashkia e Kavajës sun. Mos ki merak. Rea Gjilari fiton gjyqin ndaj Artur Zhejt, Çimpekës dhe portaleve që shpifën, ndërshkojnë me gjobë dhe përgjinjështrim të lajmit. Rama në familjen Greku që humbi 3 persona nga tërmeti, ku punon ti, djali ishte pa punë, gjejini një punë. BBC reportazh për futbolistin që në Shqipëri merrte $100 në muaj dhe sot është yll në Champions. Fotot. Legjenda e njeriut 168 vjeçar banorët tregojnë sekretin e jetëgjatësisë së tij. 168. Më shumë detaje në brendësi tek se lexojmë për Selul Basha po I çon shokët në burg. KPK ja konfirmon dhe dërgon për procedim prokurorin e Durrësit Anita Jella. Rudina Xhunga, atë që nuk bën studentët do ta bëj tërmeti, po nxjerr nga loja një klasë politike.
Për të vjuar me politikon, politiko.al është adresa e këti portali, lezoni nëse klikoni aty sot, shëbat, kompania jep shpërblim se cilit punonjës nga 50.000 dolar për Krishtlindje. Greqi tërmet me magnitud 5.5, shkallës Richter në ishullin e Kretës. Sport, Champions Dramatik, fati fundos Interin, kalon Dortmundi. Ndërkohë në seksionin e informacioneve të fundit, të raportuara tek Politico, gjekmarka i Rama ka dorë në dënimin e Saljani, Gjafaj nuk ka bërë mirë si minister. Pallatet pabanueshme në Durrës të furnizuara nga firma e betonit e vllajit Dakos. Saljani, ekspertët britanik nxorrën se zëri është i ngjashëm me ta grunxhafajt. Ish deputeti ngre dyshime, ka informacione se janë zhdukur dosjet e lejeve të ndërtimit në Durrës. Video mbyllen pjesët e para, Lukaku shënon dhe Barazon, Vučić mesazh të shumë kritikuar i than të ke Nobelin tuaj sikur e kemi fituar ne. Barcelona shtang San Siron, goli vjen nga një pici rrug. Lexojmë gjithashtu. Shëbat përgatiten për manovrat më të mëdha ushtarake në Europë që nga lufta e ftohtë. Humbën familjar në rrënojat e Thumanës, familja Greku sistemohet në banesa Treja në Tiranë. Pas vendimit Bashës, Partia Demokratike dhuron fondet e pritjes tradicionale të 11 dhjetorit. Ishin titujt kryesor të Politikos, teksa i lë radhën tani Panoramës. Tek Panorama klikoni dhe lezoni, i kishe premtuar 200.000 euro ishin bashkë në seancë, Klodiana Lala debat Saljanin sqaroi këtë histori. Delinkuent, i shkruar delinkuent. Berisha sulmon kreun e Kedit Dvorani, fsheu nga vetingu 100 milion lek, vendi i tij para ligjit. Materiali dytë, shkatrimet nga tërmeti, fjet që lidhin vllaneve Gjyshdakos me pallatet e dëmtuara në Durrës. Mirë, pllakat që u fërkokan por këtu në Namallaj e gjetën të hypin t'ja hypin njëra tjetrës, artën fuga shpërthen dhe sismologëve rroft qeni. Babalja, skandal që prokuroria kërkon të dënoj Saljanin sa Tahirja, grungjëkmarkaj, përse mendoj se Rama ka në dorë këtë çështje. Procedura fiktive për karburant, dieta dhe fatura hoteli, si realizohet vjedhja e fondeve në inspektoratin e punës. Është autentik, audio përgjimi i vllajit Fatmir Xhafajt, Saljani, ekspertët britanik thanë se, çfarë thanë ata, në brendësi e gjeni sepse nuk thuhet në titull. Të gjithë kanë dalë shtradha jote, publikojnë fotot e 17 vjeçarit Ram Lala në rrënoja ku i humbën jetën 8 familjarë. Fati madh që kam lindur në malit e Skraparit, me ta flet për dialog, tani jemi në një situatë jashtëzakonshme. Vendimi Bashës, themelimi partisë, Partia Demokratike dhuron fondet e pritjes tradicionale të 11 dhjetorit për banorët e prekur nga tërmeti, zhdukeni këtë dhjetorë me të madhe. Presidenca nuk është bashkia Kavajës dhe Devollit ku hyet me Kaçavid, presidenti Meta debaton me Ylir Akipin, kur ta shikoj situatën më të vështirë, kam punë me. Pretensa për Saljanin, flet kryemadhi, demokracia në rrezik, ja aktet që po e kthejnë Shqipërinë në vitet e errta të diktaturës. Ndërkohë tek MAPO lexojmë, ndër të tjera, Barcelona ndal Interin, kualifikohet Dortmundi. Aktivitet për 11 dhjetorin, PD-ja dhuron fondet për të prekurit nga tërmeti. Negociatat, kryeministri i Holandës, Shqipëria nuk është gati. Itali, shqiptari qëllon me plumë në kokë bashkombasin 27 vjeçarë. Agron Tufa u kërkova ndihmë ambasadave, por nuk më përgjigjën, raportohet edhe tek MAPO. Bllokohen lejet e ndërtimit në qarqet e prekura nga tërmeti. Nuk ka shpërblime për festat e fundvitit, zbardhet vendimi i qeverisë. Burg për Saljanin, Basha Rama përdori dy prokurorë të korruptuar. Prokuroria kërkon dënimin Ervin Saljanit dhe Albert Veliut. Meta publikon spotin si u përdor Dvorani për të kapur kushtetuesen. Kalojmë tek Lapsi. Kapim disa tituj këtu. Lexojmë, nuk anulloi koncensionet prej tërmeti, dëshmia e mjekut që nxjerr bllof Ramën. Krimi i varrit masiv të Thumanës që mbahet i fshehur, ndërkohë dalin fotot Ram Lala 9 orë brenda rrënojave i shpëtuar nga lavatriçja. Vllai Sajmir Grekut nxjerr bllof Ramën. Këtë të fundit e bezdis qeni që le, hiqeni atë analist. Me qenë se kemi kohë për të bërë edhe batuta.
Cilët janë mjekroshat nga veriu që ekzekutuan politikanin serb Dosja? Detajet në brendësi. Partia Demokratike dhuron fondet e pritjes tradicionale të 11 dhjetorit për banorët e prekur nga tërmeti. Për të pasur një Shqipëri më të mirë duhet një tërmet tjetër. Vetvendosje Europa Nostra shpëton në teatrin kombëtar nga Shembja. Rikthimi tek lajmi në Itali, sherr mes shqiptarëve atje vritet me armë 27 vjeçari. Aksidenti ku humbi jetën 5 vjeçari arrestuet gruaja nga Elbasani. Dhe shkojmë tek monitor.al për të lexuar edhe artikujt ekonomik që na vijnë nga ky portal. Bizneseve mund t'u kushtojë fiskalizimi rreth 100 milion euro. Të ardhurat nga emigrantët arrin në nivelin më të lartë të dekadës, shkruan monitor. Projektin për ujin e Durrës, Banka Botërore mund të ketë shtyrje për shkak të tërmetit. Investimet e huaja rritën me 7.3% për 9 mujorin, arrin në 810 milion euro. Si u nda tregu i fluturimeve ajrore në tetor, është autoriteti i aviacionit civil që ka bërë ditura shifrat për numrat e pasagjerëve në muajin tetor edhe ndarjet e tregut sipas kompanive, nëse keni interes hidhni një sy. Lezion dhe të fundit pezullojnë lejet e ndërtimit në Tiranë, Durrës e Lezhë, kryeqyteti siguron të 1/3 e të ardhurave nga lejet. Ishin titujt kryesor edhe në këtë të mërkur, pam kështu bashkë çfarë kishin pasqyruar edhe raportuar portalet kryesore. Tani ndalemi shumë pak edhe rikthehemi pas në program. Ky ishte Robbie Williams na ka sillën program me atmosferë festash. 7:43 minuta shënon ora sakt. Tani edhe i rikthemi pak lajmit që e kemi parë thuajse në çdo portal edhe në topvizchannel.tv. Në fakt është një prej lajmeve kryesore sot. Janë publikuar fotot e 17 vjeçarit nën Rënoja Ramlala dhe gjithë situata teksa operacionet e teksa grupet e operacionit shpëtimit janë përpjekur për të mbajtur komunikimin përgjatë shumë orëve teksa i ka qëndruar në Rënoja, edhe në telefonat e përgjesit grupit në portën e Durrësit bërin fakt që të gjithë punëtorët aty mëngjesin e 26 nëntorit të gjeneshin përballë një situate as pak sakont për ta, edhe të vendosur përpara një banese të rënuar. Arruan profesionin e tyre, lanë gjithçka më njanë, vunë zemrën në punë, edhe një prej tyre sot është arsyeja fort përse Ramlala nuk u mposht nga tragjedia e asaj nate, ku në fakt tragjedim me plot kuptimin e gojës për shkak se edhe Ram nuk kam antarët e familjes, edhe një gjithë familje ti humbi jetën nën Rënoja, po të paktën kemi thënë shpeshherë teksa kemi qëndruar në kontakt me këto lajme që sa mirë që mes tragjedisë ka gjithsesi filiza të rinj, lajme të mira. E gjeni në çdo portal, është një prej lajmeve kryesore sot. Teksa ne kalojmë tani tek një tjetër lidhje. Do shkojmë tek në fakt tek lidhja e parë që kemi këtë mëngjes, edhe qëndrojmë në Durrës. Na pret atje Florian Tahiri që është nën kryetar i bashkisë Durrësit. Edhe do shkojmë në Durrës sepse riparimi i pallateve të dëmtuara është emergjent, po ajse strehimi i banorëve, të cilët nëpërmjet bonusit që as së tyre që duhet ta marrin ende nuk janë të sistemuar një pjesë e mirë për tyre. Për këtë arsye edhe Këshilli Bashkiak është mbledhur në një tjetër mbledhje emergjente pikërisht ditën e djeshme dhe për këtë marrim më shumë informacion. Tani dy kanë qenë çështjet kryesore në këtë mbledhje. Një, miratimi dhe krijimi i strukturës përkohshme me 100 punonjës të fushës ndërtimit për një afat 3 mujor dhe disa shtesa dhe ndryshime në listën paraprake të familjeve të prekura nga tërmeti, të cilat përfitojnë nga subvencionimi i qiras. Marrim më shumë informacion, e kemi Florin në një lidhje, e kemi tani live këtë mëngjes. Mirëmëngjes Florian. Mirëmëngjes Florin. Mirëmëngjesi. Faleminderit për ftesën dhe urime për emisionin. Faleminderit Flori që patëm mundësinë dhe na krijove mundësinë që do të kishim këtë lidhje drejt për drejt këtë mëngjes, pasi duam pa diskutim që të jemi qartë të sqarojmë gjithë publikut atë se çfarë po ndodh me këtë vendim që parashikon një strukturë të re që do të nisë me riparimin e pallateve të vjetra dhe sigurisht që një ndër pyetjet që vjen nga pas është si do të funksionoj kjo strukturë, çfarë do të bëj konkretisht dhe kush do të mbuloj kostot, a do jetë bashkia që do të mbuloj kostot e riparimit të pallateve nga kjo strukturë?
Atëherë sikurse ju e bëtë të ditur, është miratuar mbrëm me një strukturë shtesë me 100 punonjës, të cilët janë punonjës në fushën e ndërtimit. Ato do mbërën, ato janë bashkangjitur, pra punonjës për 3 muaj, janë bashkangjitur ndërmarrjes të rruga, e cila merret me mirëmbajtjen e rrugëve, ndriçimin dhe zbukurimin e qytetit. Këto 100 punonjës do jenë të specializuar për sa i përket fushës së ndërtimit dhe për të gjithë pallatet të cilat janë bërë nga përpara vitit 93, pra nga 93 e poshtë, do merren me pra do bëhen nga bashkia, nga buxheti i bashkisë dhe i cili do jetë një pjesë edhe e buxhetit të vitit 2020. Ndërkohë që për sa i përket pallateve nga 93 e sipër, pra deri më sot, dihet që thirrja e kryeministrit ka qenë që do të merren sipër marsit, pra ndërtuesit të cilët i kanë bërë këto pallate, ndërkohë që për ato raste të cilat pastaj nuk del për sipër ndërtuesi për sepse kompania mund të ketë falimentuar apo ndërtuesi nuk gjendet e tjerë, atëherë këto do i marrë për sipër qeveria me koston e saj. Ndërkohë që lista me 1310 familje, e cila është miratuar dhe është lista totale, mbledhja e këshillit të parë ishte me 660 familje, ndërkohë që kjo u ndryshua dhe u bë në total me 1310 familje, të cilat përfitojnë nga bonusi i qeras. Akoma nuk është specifikuar vlera, se do ndahet në tre kategori, diskutohet, akoma nuk është asnjë gjë zyrtare, me 200, 250 dhe 300 mijë lekë vjetra për çdo familje, në varësi të numrit të familjeve, në varësi të zonës, në varësi të sipërfaqes së apartamentit që ato kanë. Ndërkohë që vetë zoti Varfaj gjatë ditës djeshme, kryetari i bashkisë së Durrësit, në një takim me ndërtuesit, tha se ata do të kujdeseshin për të gjitha kostot dhe rindërtimin e pallateve ashtu siç edhe ti sqarove të ndërtuara pas vitit 93. Si çfarë ndodhin këto mbledhje? Si u shprehën vetë ndërtuesit, a janë gatshëm të marrin përsipër pikërisht mbulimin e këtyre kostove? Atëherë pjesa më e madhe e ndërtuesve, të cilët kanë shprehur gatishmërinë për të riparuar pallatet, pjesa më e madhe e ndërtuesve, ndërkohë që pa diskutim që kemi edhe raste specifike që ndërtuesi nuk gjendet apo mund të kemi një ngërç midis kujt jesh faj, është ndërtuesit, është materialeve ndërtimit, është inspektimit, pra janë gjëra specifike, por pjesa më e madhe e ndërtuesve ka planuar që të bëjë. Nëse doni që t'i jap një panoramë përgjithshme mbi qytetin tonë dhe si po ecën punat deri më sot, mund të them që janë bërë mbi 2000 inspektime, pra po flasim diku te 2135 inspektime, nga cilat, dhe kjo është një shifër alarmante, 651 janë shpallur të pabanueshme. Kur flasim të pabanueshme, jo të pabanueshme për të shëmbur, sepse nga këto 651, 93 janë kategorizuar për të shëmbur. Ne kemi 5 nivele, e lehtë, e mesëm 1, po themi e lehtë dhe e mesme e rëndë. Dhe rënd 1 e rënd 2. Nga e mesme e rënd, pra e mesme 2 e mesme rënd dhe e rënd 1 e rënd 2. Këto tre ne i shpallim të pabanueshme dhe vetëm kur është rënd dhe ka dëmtime në strukturë, atëherë shpallet e pabanueshme. Pra, nga 651 që janë shpallur pabanueshme, vetëm 93 godina janë ato të cilat ne kemi kategorizuar që janë për të shëmbur. Ndërkohë që deri më tash janë shëmbur 35 rreth 40 godina. Pra kemi më shumë se 60 godina të cilat janë akoma për të shëmbur në bashkinë Durrësit. E qartë. Florian, kur themi të pabanueshme, edhe pse nuk janë në listën e godinave e ndërtesave që duhen shëmbur, gjithsesi situata është emergjente edhe aty, kështu që siç kërkon edhe procedura po edhe rregulli për të shëmbur ato që janë në rrezik sepse nuk mbajnë themelet, edhe duke ndenjur kohë të papatur tërmete për qark, edhe banesat që kanë psuar dëmtime të rënda kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme. Absolutisht po. E vetmja gjë duhet kemi parasysh që këto të cilat kanë dëmtime të rënda dhe ne kemi shpallur të pabanueshme, pavarësisht që është dëmtimi në strukturë apo është në muratur, këto kanë nevojë të menjëhershme, po duhet kemi parasysh sot nesër duhet dalë edhe VKM-ja për këtë pjesën e rikonstruksionit, për gjithë ato të cilët duan ta bëjnë shtëpinë vetë, pra banesat vetë. Por tek pallate do ketë një procedurë më të kontrolluar. Jemi të bindur që më mirë të presim 1 deri në 2 muaj, po paktën ai vendim që të merret për riparimin tetë mirëfill, sepse do e kaloj, unë nuk jam inxhinier, por duke dëgjuar inxhinierë thënë që do kaloj në studio, do bëhet reformatimi i modelit, rimodelimi do stimulohet me lëkundje të tjera. Do të ka një procedurë të gjatë dhe projektim që duhet të bërë, le të themi strukturor nga e para. Do bëhet edhe një riprojektimi që pse
po, pikërisht, pikërisht. Do bëhet edhe një herë riprojektimi I të gjithë këtyre projekteve, sidomos godinave shumë kaçe, të cilat mos ndodhin më përpara këtij fakti në të ardhmen. Ndërkohë, në lidhje me bonusin e qerave që do t'i akordohet familjeve që tashmë nuk e kanë më një banesë, edhe që bashkia ka vendosur t'i vinë ndihmë pikërisht nëpërmjet këtij bonusi. Nuk e di sa është numri final I banorëve që do të mund të aksesojnë edhe të kenë mundësinë për të marrë bonusin e qiraz dhe një pyetje direkte nga çfarë kemi dëgjuar edhe kemi lexuar deri më tani në lidhje me vlerën e bonusit, në mos gaboj është rreth 12.000 lekë së vjetra. Të reja, më fal. Po un sapo u shpreh. Un sapo u shpreh që po diskutojmë 200, 250 dhe 300 këto tre kategori. Nuk është kjo 120 të vjetra, në falin se jemi mësuar që flasim gjithmonë me të vjetra. Jo, çon sikur të ta kuptojmë. Nuk ka as bazë. Nuk e di nga ka dalë si thashe theme, nuk, spekulim, nuk është e vërtet. Po prandaj jemi ne që spekulimet pjeqim ma tanë. Deri tashmë po flasim për 1310 familje, kur kemi bërë në fillim atë feasibility study studimin, po themi dhe janë parashikuar 2500 familje. Pra që ditën e parë kur jemi mbledhur kemi thënë që pak a shumë nevoja për shtrim deri për 2500 familje, ka mundësi që shkon akoma më tej, por ne kemi parashikuar diku te 2500. Mos harrojmë që kemi 2700 persona, të cilat tashmë akomodohen në hotelet e Durrësit, janë 4 hotele të cilat kanë marrëveshje me bashkinë tonë ose më saktë me Ministrinë e Turizmit, sepse është Ministria e Turizmit ajo që I lidh marrëveshje dhe kujdeset për këtë pjesën dhe Agjencia Kombëtare e Turizmit. Ato kanë zgjedhur 14 hotele, më shumë janë të përqendruar tek zona e Shkëmbit, Kavajës dhe Golemit. Pa diskutim që këto hotele përpara se të përzgjidhnin ka kaluar inspektimin ton nga inxhinierët dhe nga higjiena dhe pastaj janë përzgjedhur për të strehuar. Tashmë aty strehohen më shumë se 2700 rrumbullak, po mund të jenë pak a shumë, se janë numër lëvizje, ka familje që dalin, ka familje që hyn dhe është diçka pra fluide që është në lëvizje. E qartë. Florian, ju keni sërish mbledhje, me sa informacion keni ne, kështu që ne të falenderojmë që ishe me ne këtë mëngjes në program për të na dhënë më shumë informacion. Kështu që ditë mbar, ditë mbar. Ditë mbar dhe punë të mbar Florian, faleminderit. Shumë faleminderit, ditë mbar. Ishte nënkryetari I Bashkisë së Durrësit Florian Tahiri, 7:54 minuta shon orë sakt tani kemi përfunduar orën e parë dhe kthehemi në pjesën e dytë të programit, kemi gjëra interesante për të diskutuar edhe më shumë informacion për të cilët këtu, sikurse edhe të ftuarit janë për të mos u humbur deri në orën 10. Wake up vazhdon. Un jam Aniba me këto lajmet e orës 8. Kreu I Këshillit të Emërimeve në Drejtësi Ardian Dvorani është thirrur për të paraqitur sot në prokurori pas padis për shpërdorim detyre të presidentit Ilir Meta. Dvorani I është dërguar ftesë nga prokurori Alket Mersini për të qenë prezant gjatë paradites në orën 10 në prokurorinë e Tiranës. Burimet thonë se do merr në pyetje gjithashtu edhe anëtarët të tjerë të KED-it Arta Marko, Vitori Tusha apo Fationa Memçaj. Partia Demokratike anuloi aktivitetet e parashikuara për sot, 11 dhjetorin, ditën e themelimit të saj. Selia Blu njoftoi se të gjitha fondet e përcaktuara për këtë datë, së bashku me kontributet e anëtarëve dhe simpatizantëve, do të shkojnë në ndihmë të personave të goditur nga tërmeti 26 nëntorit. Solidariteti me të dëmtuarit nga tërmeti dhe mbështetja maksimale për ta është mënyra më e mirë për të përkujtuar data të rëndësishme që shënojnë ngjarjet e dhjetorit 90, nga lëvizja studentore deri tek shpallja e pluralizmit dhe lindja e Partisë Demokratike, thuhet në reagimin e Selis Blu. Sot viziton Tiranën ministri I punëve të jashtme të Italisë, Luigi Di Maio do pritet nga presidenti I Republikës Meta dhe kryeministri Rama. Në përfundim të takimit me shefin e ekzekutivit do mbahet edhe një konferencë përbashkët për shtyp. Kryediplomati italian do kryej edhe një vizitë në kampin e çadrave pranë qytetit së Vorës, si edhe do marr pjesë në ceremoninë e dhurimit nga emergjenca civile italiane të materialeve për përballimin e katastrofave. Kryetari I Partisë Demokratike të Kosovës Tanga Haga se lufta e ushtrisë qlirimtare ka qenë përballje me pastrimin etnik të Serbisë. Kadri Veseli bëri komentet për gazetarët pasi përfundoi intervistimin para prokurorisë specializuar për krimet të luftës në Kosovë. Dhomat e specializuara deri më tani kanë ftuar mbi 100 persona për intervistim, ndërta edhe disa nga ish figurat e larta të UÇK-s që pas luftës ishin dhe janë pjesë e skenës politike të Kosovës. Vazhdon të jetë I bllokuar sektori I transporteve në Francë në shënjë proteste kundër reformës së pensioneve. Sindikatat kanë zgjedhur të ushtrojnë presion ndaj qeverisë që ka paralajmëruar reformë të thellë në sektorin e pensioneve. Në Paris nuk funksionojnë 10 nga 16 linja metroje, ndërsa greva pritet të zgjasë deri të premten e kësaj jave. Të ashtu quajtura ditë mobilizimi në Francë prekin lëvizjet e trenave dhe fluturimet ajrore, sektorin e karburanteve, shërbimet postare, si edhe shkollat dhe kopshtet që pritet të mbyllen edhe sot. Kjo është Top Albania Radio.
Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Tones and I, Dance Monkey. Është një ndër këngët më të bukura në fakt që ka rrëmbyer zemrat e të gjithëve, edhe të gjithë e kanë me qef këtë këngë dhe faleminderit DJ Vini që na e solle dhe na rrisjell her pas here në Wake Up. Ndërkohë që tërmeti 26 nëntorit, ashtu siç e dim tashmë për masat, i kishte të mëdha në dëmtimin që la pas, edhe kjo për sa i përket edhe dëmtimit që ka mësuar bizneset e vogla, bizneset e mesme, por edhe bizneset e mëdha, jo vetëm në Durrës, por edhe në Tiranë. Janë pikërisht këto biznese që kanë pasur dëme të shumta, jo vetëm në godina, jo vetëm makineri, pajisje, por edhe ndërkohë tek punojnësit, të cilët duket se nuk është më e njëjta situatë që pas tërmetit, ku shumë punojnës janë larguar, është e vështirë të gjenden zëvendësime, por edhe rrezikohet falimentimi pikërisht i këtyre bizneseve për shkak se duket sikur është bllokuar e gjithë situata tregtare që ka qenë të paktën deri para 26 nëntorit dhe nëse do të vijonte kështu qoftë edhe për një javë tjetër, sigurisht që të gjithë do të mundeshim që të përllogarisnim lehtësisht atë se cila do të ishte një faturë fatkeqe që do t'i duhej të paguanin pikërisht këto biznese duke shkuar ndoshta deri drejt falimentimit që do të cilte me një herë dhe në mënyrë të padiskutueshme edhe lënjen pa punën mes të katër rrugëve të shumë punojësve që kanë qenë pjesë të tyre. Pikërisht për të folur për atë se cila është situata reale dhe dëmet që kanë pësuar bizneset në Tiranë dhe në Durrës, ne kemi të ftuar këtë mëngjes në studion e Wake Up zotin Gjergjë Buxhuku, i cili është administrator i përgjithshëm i Conf Industries. Mirë mëngjes, zoti Buxhuku, mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta. Mersi të kemi edhe meqense e nisëm kështu, a mund të bëjmë një panoramë konkrete në cilë edhe gjendjen e cilat gjendjen e cilën ndodhen bizneset, sidomos në zonat e prekura nga tërmeti. Po. Fillimisht, shpreh kënaqësi që ndodhem në këtë studio që ka optimizmin brenda dhe kthimin drejt normalitetit që është shumë i rëndësishëm. Mm-hmm. Sepse çfarëdo që të ketë ndodhur, jeta vazhdon, më thonë edhe kjo është për të patur parasysh. Mm-hmm. Tani, nëse do të bëjmë një përmbledhje të dëmeve të cilat ka psuar biznesi, unë them që ende është shpejtë. Por në të dhënat e para operative që ne kemi marrë në ditët e para mbas goditjes, mund të themi që sidomos në zonën e Durrësit janë prekur përveç bizneseve të vogla, sepse çdo biznes është prekur në tërsinë e tij. Mm-hmm. Por ato të cilët kanë qenë dëme të ndjeshme, mund të themi që kanë qenë mbi 130 në zonën e Durrësit, që ishte zona më goditur, kuptohet. Aty por që është ndjer pastaj edhe në zonat e tjera, më në afërsi siç është zona e Vorës, zona e Krujës e kështu me radhë. Mbi 130 biznese të cilat industri, flas njësi industriale, të cilat e kanë ndjer. Ktu pastaj dëmtimet vënë që nga dëmtimet e strukturave, do të thënë të ndërtimore, mm-hmm. kalojnë pastaj tek ndërtimet të linjave teknologjike, edhe makinerive e kështu me radhë. Një pjesë e madhe e tyre e kanë ndërprerë prodhimin dhe kjo është shqetësuese. Mm-hmm. Sepse kehet parasysh që këto njësi industriale normalisht duhet punojnë, sepse në momentin që nuk punojnë, atëherë humbet tregu. Në momentin që humbet tregu, është shumë vështirë ta rikapësh. Aq më tepër kur Shqipëria është një vend i hapur dhe në momentin që ti lë poshtë një hapësirë bosh, atëherë mm-hmm. vetë kuptohet që do të plotësohet. Do të plotësohet nga dikush tjetër, të cilën pastaj është tregu i vështirë. Është tregu i vështirë, jo vetëm në Shqipëri, kudo, mm-hmm. ke parasysh në momentin kur ti ndërpritesh, nuk realizon kontratat e parashikuara. Edhe ai tjetri që ka lidhur kontratën me ty ndodhet në pozicion të vështirë, detyrohet që ta zëvendësojë mm-hmm. në këtë moment je jashtë loje dhe është shumë vështirë që të rikuperohesh. Mm-hmm. Prandaj kur bëhen dëmet e tërmetit, natyrisht është shumë keqardhi dhe është dëma e para është ajo e kujdesit me njerëzshëm të jetës njeriu, të qytetarëve e kështu me radhë, por dëmet nëse shtrihen pak më në afatgjat jam pikërisht dëmet që shkaktojnë në biznes, sepse ju kuptoni, biznesi nuk është thjesht biznes, ai punson. Mm-hmm. Dhe ti mund të ndërtosh një shtëpi, po në atë shtëpi do të futet një njeri i cili nuk ka punë. Apo jo. Mm-hmm. Dhe atëherë fillon historia nga e para. Ti mund të kesh shtëpi, po nuk ke punë.
në farë mënyre që duhet shpia, mo. Kështu që është një situatë komplekse e cila duhet përballur, duhet përballur. Në këtë situatë komplekse, sipas të paktën edhe të dhënave që vijnë nga dhoma e tregtisë dhe industrisë, janë rreth 850 biznese të vogla që kanë psuar dëmë. Ani sa problem është për bizneset e vogla dhe sa mundsin kanë që të mos mbyllin dyert edhe të shpallin falimentin. Edhe ky është një shësim plus. Por duhet të kuptojmë një diçka që është më delikate dhe më e vështirë është problemi me bizneset e mesme të mëdha që kanë linja teknologjike të mëdha, kanë punësin shumë punëtor. Edhe biznesi i vogël ka problematikën e vet, nuk diskutohet. Por ata janë më të manovrueshëm. Problemi është që duhet përballur situata çfarë do të bëhet me këta të cilët punojnë me qendra punëtore. Për shembull ne kemi raste në të cilat kompani lider në Shqipëri, por mos thonë më e madhja në Shqipëri, në një sektor të caktuar, u rënua pothuajse plotësisht. Edhe vetë pronari qëndroi 4 orë në ndrënoja. Punësime me qendra punëtore, mbi 300 punëtor. Po mirë, dikush mund të pyesë që këto kompani nga që janë të mëdha, edhe dëmin e kam patur të madh, ama kanë më shumë fuqi dhe rikuperimi mund të jetë më i kollajt për bizneset e mëdha për shkak të kapitalit edhe fuqisë financiare që kanë. Përkundër një biznesi të vogël që mezi mbahet në këmbë në këtë vend apo një biznesi të mesëm që ka problematikën e vet. Secili ka problematikat e veta. Pa diskutim. Thonë, kjo nuk diskutohet. Do të thonë shumë e vështirë të mbyllësh edhe të shpallësh falimentin të një kompanie të madhe sesa të vogël, mund të pyesë dikush që ndoshta nuk është ekspert. Shiko, këtu unë e thashin fillim, këtu janë dëmtuar gjithat, të vogla, të mesme, të mëdha. Pastaj problemi se si do të tekalohen këto, kjo është varësisht pastaj në proporcion të drejtë me mallësinë e biznesit. Por një gjë është e sigurt, për të rivënë në punë një biznes që punëson njerëz që ka linja teknologjike, është janë fabrika, praktikisht kërkon mobilizime të mëdha financiare. Pa. Shumë të mëdha financiare. Dhe këtu është përballja e parë që bëhet. Ju do thoni si. Një pjesa dërmuese e këtyre bizneseve janë bizneset siguruara. Kjo është një gjë e mirë. Është një gjë e mirë teorikisht. Sepse praktikisht pastaj fillojnë problemet. Pa ti mund të jesh i siguruar, fillojnë problemet pastaj me sigurusit, jo të jap paret tani, jo të jap më vonë, jo të jap një pjesë saktuar, pra bëhet një skedul i cili vështirëson dhe zgjat të pafundsi problematikën se si ti mund të gjesh për një biznes ditët vijnë. Aty janë orët të cilët vijnë në diskutim. Dhe ky është një problem, kjo është një problematikë kështu e madhe. E cila normalisht pastaj e vë të gjithë shtetin e vë në një situash në një qark të mbyllur. Sepse ne themi me gjithmonë që të sigurohen kompanitë, por problemi është pastaj a kemi neve një treg siguracioni i cili realisht i përgjigjet në raste fatkeqësisht të tilla? Cila është përgjigjja? Problemi është që duhet provuar. Pikërisht kjo është arsyeja që të paktën i kemi bërë thirrje publikisht Kuvendit të Shqipërisë që të thrasin në një interpelancë të menjëhershme të thrasi agjencinë mbikëqyrjes financiare që mbulon pikërisht edhe tregun e sigurimeve për të parë një për të bërë një prologaritë të plotë se cilat janë detyrimet ligjore, flasim. Gjithmonë detyrimet ligjore që sigurimet, pra kompanitë e sigurimeve i kanë bizneseve, po dhe qytetarëve, se është e njëjta gjë, është e njëjta filozofi, dhe cilat janë pastaj që është më rëndësishme akoma, cili është skeduli kohor me të cilën këto do të shlyhen. Sepse ti mund ta rikthesh një shumë caktuar parash mas 3 muajsh dhe mas 3 muajsh një biznes i cili realisht është një qenie e gjallë mund të ketë vdekur me kohë. Ndërkohë. Ndërkohë që ky tërmet ashtu siç edhe ju that përveç dursit që shkaktoi dëmet mëdha ka prekur edhe bizneset e mëdha duke qëndruar te biznesi i madh edhe afër Tiranës dhe në Tiranë. Çfarë sektorësh industrial janë prekur sipas dhënave që ju keni më së shumti edhe cilat janë konkretisht dëmet e tyre? Po dëmet në bazë të informacionit që ne kemi kur bëmë atë analizën e industrive, këtu futen pothuajse të gjitha industritë, domethënë këtu janë prekur industria e plastikës, industria e aluminieve, industria mekanikës. Ja ndërprer këto të veshmbathjeve dhe këto të këpucëve, kështu më radhë. Por fillimisht janë këto të cilat kanë linja teknologjike të mëdha, që është edhe më delikate domethënë situata. Dhe që do të dihet edhe më shumë në treg në rast se do të kishte më pas një vendim drastik falimenti. Po natyrisht, sepse punojnë me qindra punëtorë, po edhe
Shpresojmë që mos arrim deri aty. Shpresojmë që mos arrim deri tek falimenti, domethënë. Kjo është. Ju e that sakt që është ende herët edhe me drejtë është herët për të përllogaritur një dëm kaq të madh dhe që do të kërkonte kohë edhe një punë të intensishme për të patur një ide sakt. Po përafërsisht, sa mund të përllogaritet dëmi që mund të vi pikërisht nga ajo çfarë ka ndodhur deri tani me bizneset? Po, shiko. Një gjë është dëmi i menjëhershëm, pra që ti e vlerëson e prek. Një gjë fitimi i munguar. Pikërisht. Domethënë edhe një gjë është se cili është dëmi i real, i cili është në afatgjat kur këto biznese ose mbyllen ose nuk punojnë me rendimentin që realisht ata kanë pasur me potencialin e tyre. Dhe ky është një dëm pastaj i cili do llogaritet në afatgjat. Shpresojmë që mos arrijmë deri aty sa biznese të rëndësishme të kenë deri në mbyllje të aktivitetit tyre. Pastaj do ishte një dëm shumë i madh. Realisht, duke e parë edhe dëmet nga përmeti, nga tërmeti, është e drejtë pyetja juaj, sepse gjithmonë goditja e parë është sa janë dëmet nga tërmeti, i dhe në shifrat ndryshme, 100 milion, 200 milion, 500 milion, e tjerë me 1 miliard, ke presh. Karamele bërë. Po pikërisht, Shqipëri jemi mësuar, dhe më të në qenë kohën e piramidave që së, nuk i kishin përshtypje, nuk nga bënin përshtypje 100 milion erot. Edhe nese, por llogaritja bëhet kështu. E para njëri janë llogaritjet emergjente. Për të ardhur ndim situatës në atë moment. Sigurisht, në momentin e parë. Pastaj fillon e punësimit dhe pastaj cili është ndikimi në ekonomi. Që është disi më afatgjat. Që është afatgjat, por është ai është ajo është goditja kryesore, sepse ju do thoni si. Po marrim Durrësin për shembull. Ju e dini që Durrësi një nga pikat më të forta të saj, jo vetëm për veten e vet, por gjithë Shqipërinë ka turizmin. Po turizmi është marketing, apo jo? Në vërtet. Tani, një individ shqiptar apo juaj, i cili ka disa para dhe ka menduar t'i prishë për pushimet e ti, apo jo? Ai një herë në vit e ka, do t'i prishët. Ndërmjet 50.000 alternativave që ka bota. Pa diskutimi ta ketë më vështirë që të vejnë Durrës, natyrisht që po. Pavarësisht se Durrësi mund t'jetë i qetë. Kështu që e gjithë kjo është një politikë e cila duhet përballur me kujdes. Qoftë edhe tek situatat e alarmit që jepen, qoftë tek marketingu i madh që bëhet, flas mund të nisësh edhe nga qëllimi i mirë, na vjen keq e na bën kështu, por gjithmonë ne duhet shitimi i realist për të kuptuar që ka pasoja. A ka një propozim që vjen nga ana juaj për ato secilat mund të jenë masat që duan marrë për të ardhur në ndihmë bizneseve dhe në ndihmë kësaj situate? Po, dy janë ato të cilat ne kërkojmë. E para është një detyrim ligjor që ka edhe kompanitë e sigurimeve, por edhe shtetin këtë rast me institucionet e tij përkatëse që pagesat të bëhen të plota dhe në një kohë sa më të shkurtër për ato kompani të cilat janë siguruara. Pra thjesht të kryejnë atë detyrim ligjor kontraktual të cilat ata kanë mbajtur me njëri tjetrin dhe mos ta shtyjnë afatgjat. E dyta pastaj është që të shikohet nëse është e mundur ka fonde emergjence të cilat janë të Bashkimit Evropian për bizneset, të shikohet një mundësi aktivizimi të tyre. Dhe kuptohet edhe në kuadër të procesit të rindërtimit, të shikohen edhe elementë të tilla se si mund të vihet, se si mund të shkohet në ndihmë, qoftë me paketë, në një paketë ndihme, po qoftë edhe fiskale në fund fundit, në një shtyrje të pagesës tolerancë fiskale më sakt, shtyrje pak të disa taksave, disa tatimeve, të cilat praktikisht ato xhirojnë pavarësisht se ti je në situatë të tillë, knockdowni, më thon. Pra më thënë, ka disa levizit të cilat unë mendoj që mund të meren dhe duhet të meren. Duhet duke filluar fillimisht e tashka e para nga detyrimi, po, që të paguajnë detyrimet e tyre. Minimume. Dhe për ta përmbyllur me kthimin normalitet, si që ti e përmëndin në fillim bisedës, është shumë i rëndësishëm dhe fillimisht nga nga njërzore, le temi, edhe nga nga i qetsis, po edhe pjesa tjetër vjen e lidur ngushësisht zinxhirë si që ti e sjorove shumë qartë. E she si ekspert ekonomie, po edhe si qytetar i këti vendi, kthimi në normalitet njerëzor më të shpejt se sa kthimi në normalitet i bizneseve që janë prekur më së shumti, i shetë ndara edhe nuk di që mendimi ke. Këto janë bashkë. Janë bashkë. Këto janë bashkë, në mënyrë të pa diskutushme. Unë po ju them vetëm një që mund të ndaj me ju. Kontaktin e parë që patëm me partnerët ndërkombëtar, të cilët kanë qenë shumë të qetësuar për çka kishte ndodhur në Shqipëri, të cilët punojnë me informacionet e sistemeve gjeografike satelitore, prodhojnë hartat, përfshi dhe hartat sismike, ata më njëherë mas 3-4 ditësh dolën në disa përfundime shumë të forta. Këto janë ishin konfidenciale, por më thon qarkulluan.
E para njëra ta thanë që, shiko, tërmeti që e fort, por prap natyra ju kurseu. Sepse duke llogaritur të gjithë energjinë që u shkarkua me mbi 1500-1600 pas goditjes, i vazhduan edhe dje, edhe dje ndark, mos gabohem. Qose do ishin grumbulluar kjo energji në pa goditje, atëherë do ishin shkatruese. Pra prap natyra ju kurseu. E dyta tha që okay, rreziku ka kaluar, kështu që duhet të kthehemi në normalitet. E treta thanë që përballja me realitetin nga ana e strukturave shtetërore ishte shumë e dobët. Dhe thoshin very poor, që thoshin ata. Dhe e katërta thanë keni kujdes sepse me këtë lëvizje sismike që po ndodh në Adriatik dhe ndihet edhe në Shqipëri dhe në Itali, edhe në Greqi kështu më radh, mundet që energjia e pllakave të rikuperoj, pra të filloj që të akumuloj energji, kuptohet negative në këtë rast, shumë më shpejt se sa që mund t'jenë logaritit. Pra na ju duhet të merë një masa që të jenit përgatitur për çdo rast. Pra, ju duhet bune detyrën tuaj, se që bune atyra pastaj është... Asë kemi në dorë, asë për a shikojmë do të, ama vëndi dhe qatin, ku fusim kokën, dhe vëndi ku punoj, pa tjetër që është e mundur, si do mos pas 26 në dorë, ti kemi ide të gjithë më të qartë, dhe mos të jemi indiferent me atë se çfarë na vlen dhe mund të paguash me jetë. Gjesh, ne të falenderojmë shumë që ishe këtë mëngjes me ne, në këtë pjesë të programit, për diskutuar për situatën e bizneseve dhe është më rëndësi për t'i dhënë zë dhe hapësirë në program ditë mbarë. Faleminderit. Kënaqësi edhe për mua. Gjesh Buxhuku, administratori i përgjithshëm i Konf Industries, ne kthehemi pas pak, ora saktë shënon në mos gaboj 8:26 minuta. Nuk gaboj. Aq është. E saktë. Kthehemi pas pak. DJ Khaled dhe Rihanna me Wild Thoughts na kanë rikthyer në këtë pjesë të programit. 8:38 ora e saktë tani. Ju e dini edhe fotot kanë qarkulluar në fakt përpos edhe mbi foto tjera të gjithë dëmtimeve që tërmeti la pas, por fokusohemi pak tek monumentet e kulturës edhe kulla legjendare e Kalas Krujës ka pësuar dëmtime, por nuk është e vetmja në gjithë të histori, dëmtime ka patur edhe në murin rrethues të Kalas Durrësit, përkatësisht muri shkëputur nga kulla C në Kala. Gjithashtu te Kalaja e Prezës dëmtimet shumta edhe në kullën e saj të Sahatit. Prej ditës pas tërmetit, në fakt, Instituti i Monumenteve në Ministrinë e Kulturës nisi verifikimin në teren të dëmeve të shkaktuara, ndërsa këto ditë që po flasim është në fazën përmbyllëse nëse në bashkëpunim me specialistët më të mirë në vend të mënyrës se si mund të riparohen dëmet që janë në fakt duken me sy, edhe një jo ekspert thonë që janë të pariparueshme, ama më shumë informacion na jep vetë ajo Arta Dullani, drejtoresha e Institutit të Monumenteve, që kam rritur në studio. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Arta, mirë se na erdhe dhe ne përmendëm edhe Isli sigurisht e solli në kujtesën tonë atë se çfarë të gjithë kemi parë të shpërndarë në media si dëmtime të ndodhura tashmë për shkak të tërmetit, por nuk e di nëse ju keni një listë të qartë të atyre se cilat janë monumentet. Janë inspektuar rreth 200 monumente në zonën ku ka ndodhur, që është prekur nga tërmeti. Sigurisht këto që listoi Isli janë ato që janë të prekura më rënd, pra janë prioritetet tona me të cilat po merremi me projektet e stabilizimit në radhë të parë, pasi mënyra e punës me të cilën punohet me monumentet e kulturës pas një fatkesie natyrore të tillë siç është tërmeti, ashtu siç shkruhet edhe në të gjithë manualet dhe udhëzimet ndërkombëtare në këtë rast, sepse monumentet janë shumë specifike se si veprohet me to. Fillimisht do duhet që të qetësohen fare lëkundit e tokës dhe më pas të fillohet me ndërhyrjen. Dhe kjo gjë rekomandohet të ndodhë së paku një muaj pas datës që ka ndodhur tërmeti. Ndërkohë, specialistët kanë qenë në terren, kanë evidentuar gjitha problematikat nga ajo distancë e cila e lejon rregulloria. Ne kemi vendosur shiritat e sigurisë në gjitha ato vende që konsiderohen të rrezikshme dhe nuk duhet të afrohemi nga një distancë e caktuar, siç po ndiqni dhe kullën C në Durrës tashmë gjithë ato elemente që ndodhen aty në vend in situ duhen lënë aty. Kemi një bashkëpunim shumë mirë me Bashkinë e Durrësit. Thjesht është janë spostuar që të lirohet trupi rrugës dhe qarkullojnë automjetet, por ato do rinë aty edhe për disa muaj të tjerë, pra të mos shqetësohemi që mos mendon njerëz që po merret njeri me këtë gjë, ato duhet të rinë aty sepse planet do është pjesë e punës dhe metodologjisë të cilën ne po merremi. Së pari do të merrem me projektin e stabilizimit të këtyre objekteve, pasi është shumë e rëndësishme që të ndalohet dëmtimi i mëtejshëm i tyre.
Dhe kjo ka të bëjë me pajantime, me puntelime, pra këto... Cilat objekte kryesisht është ndërhyrë deri tani që të mund të evitohet një dëmtimi më tejshëm dhe më i madh? Deri tani nuk kemi asnjë lloj ndërhyrje, pasi nuk duhet bërë tani asnjë lloj ndërhyrje. Do të fillojmë mbas një muaji, pra mbas një muaji nga data tormentit, të themi nga fillimi i deri diku që të evitohet. Jo, deri tani nuk kemi se çfarë të evitojmë, pra ajo çfarë është bërë tani neve dokumentojmë. Pasi dokumentimi i monumenteve është shumë më i hollësishëm dhe kërkon shumë më tepër kohë, pasi gjitha këto copa që kanë rënë do të dokumentohen, në projekt do të shihet se si ato do të zënë vendin e tyre apo jo atje ku ishin më parë, ose do të riprodhohen ato elemente me po të njëjtat materiale dhe teknologji, në mënyrë që të rikthehen prapë në gjendjen e mëparshme. Në disa vende jemi duke punuar si në Kalane, Prezës dhe të Krujës, jemi duke punuar me Institutin e Gjeologjisë, pasi ka shfaqur tereni probleme gjeologjike dhe duhet të punojmë paralelisht në të dyja drejtimet, pra edhe me përforcimin e gjeologjisë dhe me përforcimin e kullës. Sa të është tereni pak më i vështirë? Më thënë, pjesë që si kodrinore, malore, të vështirëson. Pa tjetër, është një pjesë ku është bërë dhe më përpara një ndërhyrje tjetër rreth viteve, fund viteve 80. Ne aktualisht po punojmë me, në qose në keni ndjekur, po punojmë përveç me Institutin e Gjeologjisë, pra specialistët që punojnë atje aktualisht, dhe me specialistët të cilët tashmë janë në pension, por që kanë kryer gjithë ndërhyrje dhe janë shumë aktiv, dhe neve i falenderojmë pa mas, profesore Shulita Bozon dhe profesor Gzim Strugën, të cilët nuk u kursyen që të ofrojnë ndihmën e tyre për hartimin e duhet projektit edhe nga pikpamja patjetër. E një dore më të vjetër në profesion, më me eksperiencë, që ka parë shumë, që ka bërë shumë, dhe që mbi të gjitha janë njerëz të mrekullueshëm, dhe që nuk kushtojnë asnjë absolutisht sekond që të na ndihmojnë në këtë situatë. Tani për të qetësuar edhe për të qartësuar opinionin publik në përgjithësi, që sikurse na dhëm situata, na dhëmbin edhe monumentet e kulturës, se çfarë do të ishte një kom pa këto monumente edhe gjithë historinë që lëm pas. Dhe mbi gjitha, duke qenë se një pjesë e njerëzve nuk janë fare ekspert, por mjaftohen vetëm në atë që shohin nëpërmjet pamjeve që qarkulluan edhe më herë, ndoshta edhe përpara se çilmi godina banimit të rrënuar nga tërmeti pam edhe kalan e Prezës, edhe shumë tjera, po edhe kullën e Kalas Krujës. Janë dëmtime që janë të pariparueshme apo ka vend në bazë të eksperiencës dhe të fjalës së specialistëve? Absolutisht. Ato do të rikthehen në anatë të pamjes që kishin. Sigurisht materialet të cilat do të përdoren dhe përforcimet të cilat do t'i çojnë në vend këto pjesë, do të kemi disa element ashtu siç përdoren dhe në mbar botën, struktura metalike në të cilat përforcohen këto pjesë të cilat shkëputen. Është asgjë e pamundur, janë të gjitha të mundura. Thjesht për të qenë të sakt, kjo do marri kohën e vetë, sepse dokumentimi është ajo çfarë ha më tepër kohë. Duhet kemi parasysh që një gjë është ajo që ne shohim me sy të lirë, ekspertët që presim nga UNESCO dhe nga Kromi, por edhe nga Italia, fqinje e cila ka shumë eksperiencë në raste të tilla, do të cilin me vete dhe aparaturat të cilat qojnë për tej asaj që farë shesë syri njëriut. Pra, e skanon gjëndjen edhe nga brënda dhe shikon muret se si janë në thelsi, nëse kanë bipsi, nëse kanë hapsira, nëse duhen injektuar, pra bën një patologi të përgjithshme të gjithë strukturës së mureve të monumenteve dhe ndërhyn jo vetëm aty ku ka ndodhur dëmtimi, por në të gjithë perimetrin ose në të gjithë monumentin. Kjo gjë do të shikohet në gjithë dëmbim. Edhe nga ajo çfarë ka thënë Forumi për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore, që ka thënë se dëmi kolosal në Kalanin e Durrësit është i pariparueshëm tani. Këtë na sqaro edhe një herë. Nuk ka mundësi që të ndodhi diçka e cila është e pariparueshme. Vetëm po nuk shumë bën atë. Po, nëse bëhen rrafsh dhe Durrësi ka kaluar disa tërmete të tilla ku është bërë rrafsh, nëse do të shikojmë kemi pasur rastin në disa projekte ku kemi parë stratigrafinë e tokës së Durrësit ose më saktë shtresat e mi vendosura në të. Janë gjithë këto projekte të infrastrukturës të cilat të japin mundësinë që ti të shikosh një prerje të tokës dhe shikosh si janë të vendosura shtresat. Dhe përveç këtyre të gjithë dokumentacionet historike që ka kaluar Durrësi, janë disa tërmete të tilla të cilat e kanë shkundur qytetin dhe e kanë rrafshuar për vitet ku kanë qenë ndërtuara me atë lloj metode që kanë qenë ndërtuara.
Kështu që përsëri është ringritur dhe të gjitha gjërat janë aty dhe të gjitha shtesat janë aty. Për sa i përket këtyre strukturave që neve shikojmë, të cilat janë të shkëputura, janë të dëmtuara, si kalaja e prezës, kulla e kalas prezës ose kulla e kalas së kurës, të gjitha janë objekte të cilat nuk vijnë në mënyrë autentike nga koha e cila ato janë ndërtuar. Ka pasur ndërhyrje dhe rindërtime gjatë gjatë shekullit që neve kemi kaluar. Kështu që ne thjesht do të merremetojmë një rindërtim të atij objekti. Domethënë nuk ka një dëm pariparushëm. Pra nuk është një dëm i pariparushëm. Është një kullë e cila në dëm i madh do ishte po nëse do ashtu siç ishte ndërtuar ashtu ne do ta kishim në tokë sot. Jo, nuk është ashtu. Ajo kullë ka kaluar shumë shkulme, erash, tërmetesh, nuk di çfarë tem tjetër dhe është rrëzuar dhe është rindërtuar. Pra ato çfarë ne shohim sot janë të rindërtuara, nuk janë autentike nga koha e cila ato janë ndërtuar. Dhe ka ndodhur fatkeqësi të tilla që janë shëmbur dhe ashtu siç ndodhin edhe ne sot, dhe ne do ta rindërtojmë dhe do ta çojmë përsëri në vend. Arta, sipas disa arkeologëve në vend edhe ne sjeruti më shumë në rastin e kullës B të kështjellës bizantine Durrësit, duhet kulla C. Pra nuk bëhet fjalë për kullë tjetër, për kullën e dëmtuar. Te kulla C në këtë kështjellë duhet treguar shumë kujdes me riparimin dhe me mënyrën se si ndërhyhet aty, dhe që të ndërhyhet duhen porositur tulla të posaçme që i kërkon monumenti. Je dakord? Edhe sepse kur është bërë dikur restaurimi i pjesëshëm i Kalas Durrësit, këto tulla porositeshin në fabrikën që prodhoheshin në Durrës. Prodhoheshin në Durrës në Ofier. Janë tulla të cilat kanë edhe vulën e Institutit të Monumenteve të asaj kohe, sepse kështu ishte edhe mënyra e prodhimit. Janë shumë cilësore, shumë mira, po të njëjtën gjë do të bëjmë edhe tani. Është shumë e vërtetë ajo që thon arkeologët. Sigurisht që materialet, sepse ka dhe një element tjetër. Në momentin kur ndodh diçka e tillë, ajo çfarë ti poshton do duhet të dallojë nga ajo pjesa që ka mbetur në kohën e parshme. Pra duhet të ketë një gjurmë ndryshimi sado minimal që tregoj periudhën se kur po e bën këtë ndërhyrje sot. Pra atë shtesën e murit që neve po e bëjmë sot duhet patjetër që duhet të ndryshojmë materialin nga periudha historike, pra. Dhe ti ndan dhe kupton se kush është pjesa e re nga pjesa e vjetër, ashtu siç mund nëse se di që keni parë koloseum, duket se kush është pjesa e shtuar me tullat dhe me betonin. Thashë se nuk kishin mundësi tjetër dhe ashtu kishin ngelur. Jo, ishte. Është një fush shumë e gjerë dhe metodat e ndërhyrjes janë disa rryma dhe disa variante, kështu që të gjitha, edhe ajo ndërhyrje që ne do bëjmë, jam shumë e sigurt që më pas do diskutohet dhe do diskutohet. Por kjo nuk kjo është vetëm mirë, nuk është asnjëherë keq. Kjo është shumë e mirë. Ne këtë projekt, sidomos të kullës Durrësit, do ta hartojmë së bashku me Institutin Arkeologjisë, pasi ata kanë të gjithë elementët e nevojshëm, përmimet në vite, dokumentimet dhe nga arkiva jon patjetër, por e kemi në bashkëpunim shumë të ngushtë me arkeologët. E radhës, me thënë të drejtën, pikërisht kush do ta kryejë restaurimin e këtyre monumenteve dhe a e kemi ne kapacitetin e specialistëve për restaurimin e tyre? Patjetër që i kemi sepse po të njëjtët specialistë kanë punuar për shumë vite dhe kanë transmetuar këto monumente që ne kemi sot. Ajo çfarë ne do të kërkojmë nga të huajt është një ekspertizë ose me mjete ose ekspertizë që neve nuk e disponojmë në të tilla monumente. Bie fjala ato pajisje që shohin përtej mureve dhe që të skanojnë në disa lloje shtresash, të cilat ne nuk i disponojmë për zyrtarë, s'e kemi as kapacitetet që ti përdorin ato dhe as mjetet financiare, pasi janë gjëra të cilat vlenjë. Por po përfitojmë nga rasti që këto shtete që i kanë ti sjellin dhe të na bëjnë një skanim, jo vetëm të këtyre, ta nuk do vinë që të bëjnë vetëm skanim me këtyre objekteve të cilat janë të dëmtuara në mënyrë më të. Pra nuk do vinë le të themi vetëm në pavionin e vinë që vinë do të shtrydhin. Nuk vinë vetëm në reanimacion, po do shpërndajnë gjithë pavionet e spitalit. Le të themi. Ashtu është vërtet. Tani, cila gjithë këta specialistë që sa mirë që i kemi, edhe dorën e vjetër, po edhe një dorë disi më e re. Cila është ndërhyrja urgjente që ata kanë propozuar? Kjo është rruga e ndërhyrjeve, Isli. Vetëm kjo. Mbas një muaj nga data, do të bëhet stabilizimi, do të filloj projekti stabilizimi, pra puntelimi dhe pajantimi i mureve, nga jashtë dhe nga brënda, nga të dy anët në rasin e mureve, ose nga jashtë dhe nga brënda, si që rasit të që sëpë dolmës, ku kemi qarje serioze të mureve. Dhe jo vetëm, aty kemi dhe çështjen e pikturës murale, e cila e bën operacionin më të komplikuar, sepse ka masat speciale me të cilat sigurohet piktura murale, pastaj vendoset puntelimi nga
nga poshtë, pastaj nga jashtë. Mos u lodh më në pjesën teknike se kjo rrushket tek publiku, por dua t'ju them që sigurisht që ka një procedurë. Do të shikoni me ato skelat fillimisht, mbas në fillim të muajit tjetër do shihen me skela dhe me përforcime. Më pas do zgjasi projekti restaurimit dhe javë të tjera dhe më pas do të filloj ndërhyrja. Mm-hmm. Dhe ndërhyrja do të jetë sipas planit të cilit neve do të hartojmë duke ngritur dhe projektin dhe operacionin financiar. Kuptojmë. Tani ka një merak të madh shtuar, duke qenë se monumentet kulturore janë aset për një qytet. Sa do ndikojnë në turizëm, edhe vera vjen shpejt. Mbi gjitha për një turizëm kulturor që nuk lidhet drejt për drejt me verën, kështu që absolutisht jemi goxha vonë. Nuk mendoj se ka ndikim kjo fare në turizmin kulturor. Këto janë vetëm elemente pikësore të cilat janë dëmtuar, ndërkohë që gjithë pjesa tjetër qëndron në fare mirë, amfiteatri, muzeu arkeologjik, janë gjitha objekte tore të tjera në Durrës. Pra këto janë disa elemente të cilat unë besoj që do rrisin kuriozitetin e njerëzve se sa do t'i largojnë ato nga qytetet ku kanë ndodhur. Sa mirë. Ke ardhur me lëme të mira, më shpo kuptoj. Absolutisht, të paktën me pozitivitet që ndrim e qasje pozitive. Jam natyrë optimiste në përgjithësi, por dhe këto, sidomos në këtë fush, pra në rasin e monumenteve, na mësojnë dhe na ngrin kapacitetet dhe neve shumë të tepër. Mm-hmm. Pasi nuk e kishim kaluar këtë fatkesi me këtë lloj intensiteti. Mm-hmm. Dhe për ne është një fatkesi e cila mund të ishte shumë e madhe në shumë rastet. Por këto do me që ndodhën konsiderohen si normale. Që mund të ishte edhe më keq. Me gjitha të, nuk e di ti i abonuar të National Geographic, më thënë, je pjesë e letim, e letëzon pa tjetër. Dhe shë. Dhe shë një kësisht. Mërmundet të shoh, po. National Geographic ka renditur për vitin 2020. Edhe nuk e di, do donim ta gjenim veten apo jo, po sigurisht që po ta mendosh për destinacionet kryesore që duhen vizituar, edhe që nuk duhen humbur të paktën për 2020-ën, dhe vit pas viti gjigant të fushës siç është edhe National Geographic vjen në ndihmë. Janë 4 seksione. Janë kulturë, qytet, natyrë dhe aventurë. Disa destinacione si Grand Canyon për shembull janë zgjedhja klasike, le të themi, për udhëtarët. Ka vende tjera si Asturia, në veri perëndim të Spanjës, janë gurë të nënvlerësuar deri më parë, por që pritet të ekspozohen edhe të eksplorohen. Disa u sjellim këto tre vendet e para në klasifikim për këto katër kategoritë. Për turizmin kulturor, për shembull, duhet të shkojmë në Asturian Spain, siç tham, në provincën Guizhou në Kin apo në Göbekli Tepe në Turqi. Duke qenë se unë Turqinë nuk e kam eksploruar shumë, ndoshta edhe nuk e kam thënë mirë, po Göbekli Tepe është në Turqi, tre vendet e para, ashtu duhet jetë patjetër. Tani sa i takon urbanistikës, shërbime, infrastrukturë, edhe të shijosh qytetin, nëse ke ndërmend ta bësh këtë gjë, duhet shkojmë sipas National Geographic në Philadelphia në Pennsylvani, në Telc në Çeki dhe në Fort Kochi në Indi. Po i them nga dalë ti mbani shnim, ose klikoni tek National Geographic. Tani, për turizmi natyror, na vjen si opcion Magdalen Islands, jishuit Magdalen, Quebec në Kanada, ati e ndodhe, Kalahari është shketira Kalahari, dhe në Poloni në Bialoeza, pyllin Bialoeza, si a kam i den ku bie. Jo, unë ditë lexoj mos mazja dorë. Unë ditë lexoj. Jo, ndryshohet. Ja këtu bio. Po mos i ik mikrofonit Bojarta. Ta dëgjojmë edhe ne. Këtu. Bialoeza? Ne si me l e tha. Bialoeza. Është ajo shkronjë që lexoj nëpërmjet usë dhe l-s. Ti vetë ke vizituar ndonjë nga këto vende? Në Poloni po. Poloni ke qenë. Po, të tjerat janë te lista to do. Të tjerat po duhet të planifikojmë në vijim, ato që kemi afër rajonit. Po vetëm këtë periudhë që nuk planifikon dot gjë për shkak se jeni të zhvilluar në punë. Edhe situata kërkon një lloj impenjimi më shumë se zakonisht. Unë planifikoj të gjithë vitin tjetër punë, kështu që nuk ka ku shkon edhe vitin. Ama Arta, nëse ti do të shijosh turizmin e aventurës, që më dukesh përpos petkut të xhaketës edhe pjesëmarrjes nëpër emisione televizive serioze, ti duhet të shkosh në Australi, Tasmania, në Australi.
Ose në Wales Way në Mbretërinë e Bashkuar. Shkollisën e ke gati, që të mos trishta për kthesh e ke gati nga ne, kështu që na dhe informacion këtë mëngjes po dam edhe ne. Informacion teknik ne, informacion disi margëtut. Doja të thoja dhe këtë, gjendja është e rënd për ato monumente që folëm, por nuk është e parekuperueshme. Këtë do doja që ta memorizuam. Kjo nuk do të ndikoj as pak në turizmin kulturor të këtij viti dhe të viteve të ardhshme. Ato monumenta aty do të jenë. Jo, dhe ka dhe një efekt tjetër, i cili është vënë re në sitet e tjera arkeologjike ose në qytete. Atje ku ka kantiere restaurimi, rritet gjithmonë më shumë numri i vizitorëve. Kjo është e sigurt. Të falenderoj shumë që ishe këtë mëngjes me ne. Arta Dollani, drejtore e Institutit të Monumenteve, më e qartë se kaq nuk mund të ishte kursesi, edhe besoj që të gjithë jemi qartë përveç pjesës teknike, atë çfarë duhet të memorizonim dhe ta kuptonim e kuptuam. Ne do të dalim vetëm për pak edhe ju mos u largoni fare, se rikthehemi shumë shpejt në Wake Up. Epsh dhe lakmi. E autorit amerikan Eugene O'Neill është shfaqja që vjen premier absolute edhe fillon shfaqjet në datët 14 dhe 15 dhjetor, fare afër, pas 3 ditësh në orën 19 në Artur Bina. Edhe është një prodhim i teatrit kombëtar eksperimental Kujtim Spa i Vogli, është shkruar dhe është vënë në skenë për të parë në 1924 në Greenwich Village Theatre në New York, edhe flet për shumë të vërteta. Si shfaqje, që e thot të rejqë vëmëndjen që kur lexon subjektin e kësaj vepre. Është e të famshmit Eugene O'Neill, por në vendin ton vjen me regjin nga Endri Çela, interpretojnë aktorët Dasara Xhangolli, cilën e kemi ftuar në studio edhe ka mbritur me ne këtë mëngjes, por nuk është vetëm, interpreton së bashku me kolegët Gzim Rudi, me Josif Sinën, Andi Begollin, Urim Aliajin, Bariam Dosin, Bujar Hoxhën, Regina Ibron, Joana Sulen dhe Angela Dervishin. I gjithë kasti që sjell këtë vepër të dramaturgut amerikan i cili ka marrë çmimin Nobel në letërsi dhe është i vetmi që ka fituar jo pak, po 4 herë çmimin Pulitzer. Që thot, një personazh kaq i suksesshëm bën një vepër të mirë edhe e sjellin në skenën e teatrit kombëtar eksperimental Kujtim Spa i Vogli, por tek Artur Bina edhe mezi presim të jepet edhe ta shohim. Ama Dasara që ka mbritur në studio na tregon më shumë. Mirëmëngjes, mirë se vini. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Ai nisi fort me një thirrje Epsh dhe lakmi. Dhe nuk e di se sa përkon kjo edhe me pjesën që ju du të vini në skenë. Është kaq shpotitëse, kaq epsh ndjellse, doni. Por çudnuese. Se që kuptojmë që personazhet deri diku do të rrihiqen nga epshi dhe lakmia, okay, pa kjo kuptohet nga vepra, po tani më në detaje na e shpjegoj ti. Titulli origjinal i veprës ka qenë Dëshirë nën vide. Këta janë personazhe që në këtë shtëpi ku ndodhen. Kanë dëshira, po i kanë të fshehura. Nuk i nxjerrin në sipërfaqe? Absolutisht jo. Dhe në momentin kur ata shpërfaqen, aty shikojmë çuditë. Çfarë do të thotë që shohim çuditë? Shiko, kjo është një vepër që e mbizotëron, e udhëheq instinkti. Dhe në momentin që të udhëheq instinkti, ti bërë si ai kali i tërbuar që nuk një kufi. Dhe kur them instinkti, këtu e gjem, se do thoni ju, tani çdo vepër e madhe është e bazuar mbi instinktin, se ndryshe nuk do t'i kishte rezistuar kohës. Dakord jam, por kjo fillim fund është instinktive. E qartë. Ndaj edhe është kaq poseduese, dhe vetë autori O'Neill e ka cilësuar si një dëshire dëshpëruar poseduese, për të poseduar pronën, tjetrin, gjithçka. Gjithçka që ti shep rreth do ti ti jesh ai që e posedon. Sa po e posedon ti personazhin që është personazh kryesor? Tani unë nuk e di. Sa e posedon? Po shko, një lloj analize ti e bën edhe gjatë periudhës provave dhe këtë pjesën e fillimit përpara se të shfaqet. Që e thot ju e dini ku jeni në gjithë këtë përgatitje. Ku vendosen sken po njëherë. Po. Besoj. Po, pa diskutim që ka një proces aktori që nga momenti kur fillon dhe pastaj një transformim që ne urojmë Tjet i plot, sepse kjo është transformim Ebi, që është dhe personazhi yt. Abi, sepse ne kemi shqipëruar, po. Ashtu siç ti na sqarove, na tregove disi se si sillet vepra edhe se sa fort bazohet nga fillim deri në fund pikërisht mbi instinktin, posedimin, lakmin, epshin edhe gjitha këto më radh. Sa të vështirë ke patur për
nuk di si ta them për të patur marrëdhënien më të mirë me personazhin tënd. E kam pasur të vështirë sepse është një personazh që me mua nuk ka paralele. Dhe që në momentin që ajo shpërfaqet i kupton që është një vajzë pa turp, nuk e njeh turpin. Dhe duke qenë se nuk e njeh, mund të bëj gjithçka. Po ndërkohë ti e njeh turpin. Tani mundohem ta njohim. Ku do shkojmë? Jo, po sa e vështirë është të dalësh nga vetja në një parim kaq, shikoj, çdo njeri kaq normal për ty që të është edukuar që në gjenet. Pa diskutim, pa diskutim, secili nga ne, secili nga ne. Ta aktrosh. Po, secili nga ne, gjatë gjithë jetës vet ka disa rregulla loje. Dhe në momentin që ti i shkel këto rregulla loje, del jashtë shoqërisë. Tani kjo ka qenë sfida më e vështirë, besoj jo vetëm për mua, po edhe për aktorët e tjerë, që ti heqësh këto rregulla loje, ku futet logjika, të gjitha këto, dhe ti të shpërfaqesh lakuriq. Ashtu siç ti vërtet ndjen së brendshmi. Pa kështu, pa komplekse, pa këta nuk janë personazhe të rafinuar. Këta janë bruto. E the mirë ma të kalin e tërbuar që vrapon pa fre dhe pa... Po i stifik shtuar cilësuar, se një kalin tërbuar. Po se donë që në këtë moment në studi nuk i di në teatër është do bërë. Kështu jemi ne, kështu është edhe publiku që do e sho në vetë vete për pos kësaj pjesës që duham të shfaqim. Edhe ne si njerëz në jetën tonë, ndoshta edhe larg tjerëve, jemi të tillë që na udhëhiqim nga instikti. Njeriu gjatë gjithë jetës vet i paketon pjesën e instiktit dhe mundohet që të jetë i logjikshëm në shumicën e rasteve. Por pa diskutim që i kemi të gjitha këto brenda vetes tonë dhe në momentin e parë që ti provokohesh, thellë, siç provokohen edhe personazhet, atëherë instiktet dalin më fort. Po. Po mesazhi i cili është? Cili mendon ti se është? Se duke qenë se shkruar goxha herët, edhe është një shfaqje që është një vepër që i ka rezistuar kohë. Flasim për 1924-ën e largët. Po, që thotë ka një mesazh që mban gjallë. 1923-shin ka përfunduar në 1924 në qershor të atij viti dhe premiera është dhënë, siç e thatë edhe ju pak më parë, në 11 nëntor të 1924-s. Duke qenë se bazën ka instiktin, sigurisht që gjen paralele dhe nuk më pëlqen të them që gjen paralele vetëm me realitetin ton. Po gjen paralele kudo që vendoset. Për aq kohë sa qenia njerëzore është e tillë. Nuk e di, në fillim personazhet kur shfaqet duket sikur janë të etur për pronën. Duket sikur kjo është gjëja që ata i eksiton më shumë. Dhe kapen fort pas pronës, pas objekteve, pas asaj që nuk është pas asaj që nuk frymon. Dhe personazhi Abit, që është personazhi që unë luaj, në momentin që ka një takim në jetën e vet me Ebinin, që është djali kësaj shtëpie, dhe për herë të parë ajo bie dashuri, por bie dashuri në mënyrën më të fortë të mundshme, sepse vetë autorit gjithta personazhe i çon ekstrem. Dhe mbase nga që i çon ekstrem është kjo vepër. Dashuri ekstreme, lakmi ekstreme, pasion ekstrem, po të gjitha bashkë. Të gjitha bashkë. Do të vinë të përgatitur dhe në moment po të përgatitur të vinë. Dhe në momentin që Abi e njeh dashurinë, sakrifikon aq shumë sa për hir të dashurisë vret edhe fëmijën e vet. Po po po. Dhe prandaj autori ka bërë një lidhje ndërmjet antikitetit dhe kohës. Dhe këtu gjejmë një Medea, këtu gjejmë Edipin mbret, këtu gjejmë një vepër tjetër të antikitetit siç është Hippolytus. Se më ngacmove kur u përgjigje pak më parë, unë mendoj që një aktor ka dy momente kur vendos të pranojë një rol ose kur personazhi i ngjan shumë edhe ka një lloj dëshire për të parë dhe veten aty, ose kur personazhi nuk i ngjan fare. Kur nuk i ngjan fare dhe do të eksperimentojë. Kështu funksionon edhe me ty në momentin që të ofrohet një rol. Ka pasur raste të veçanta që un kam gjetur veten dhe kam thënë shumë mirë, janë ujrat e mia. Si mos duhesh si për tacë ndonjëherë kur personazhi të ngjan e thua nuk do bëj ndonjë punë të madhe për të funksionuar. Jo, absolutisht. Un si aktore më pëlqejnë shumë rolet negative sepse janë më elektrizuese për mua, janë më eksperimental. Do të thënë, ti jep mundësi një rol negativ ta nxish në pafundësi, ndërsa heroi mbetet hero edhe. Edhe zakonisht heroin e luajnë të tjerë. Gjithmonë luajnë të tjerë. Ka qenë ky një është ky një ndër rolet më të vështira që ke apo ka? Absolutisht. Pa. Absolutisht. Absolutisht sepse e thash që duhet që unë të gjitha ato bariera, të gjitha ato rregulla loje që kam në jetë si dasara, nuk duhet i mendoj fare. Nuk duhet i mendoj fare ato. Duhet të mendoj vetëm qëllimin. Të jetosh pa turp. Të jetosh pa turp. Çudi e madhe kjo. Tani. Jo dha që ishte batut se turpin e kemi çdo ditë, kudo që shkelim, kështu që. Absolutisht.
ta jetosh këtë në skenë është diçka e bukur, pastaj në jetë. Mm. Tani ne përmendëm dy data, 14 dhe 15 dhjetor tek Art Turbina, po do të ketë më pas premierës edhe data tjera. Do të jetë edhe javës tjetër, nuk di ta them saktë si do fillojë që nga dita e njëjtë apo do të jetë vetëm të premtë të shtunë të diel, po me siguri të premtë të shtunë të diel do të jetë. Mm-hmm. Tani ju i thoni profesor Gzimi, Gzim Rudit, sepse është profesori i një brezi të mirë aktorësh edhe vet profesioni edhe vet kushtet e kërkojnë që brezin cilin ti e ke mësuar edhe udhëzuar gjatë viteve të akademisë, ke fatin dhe kënaqësinë shpeshherë shpresojmë ta kesh edhe koleg, flasim në anën e profesorëve, ama vetë për një student si është? Ne bëjmë gjithmonë këtë pyetje, por duam mendimin e përgjithsisht brezit rit aktorëve që përballen edhe bashkëpunojnë dhe i kanë koleg ish profesorët. Po, është e vërtet. Për mua është privilegj që të luaj me profesor Gzimi dhe këtë nuk e them. Për çok. E them me shumë pasërti. Edhe jo vetëm profesor Gzimi, po çdo profesor që ne kemi fatin të luajmë në skenë, mëson, sepse gjatë gjithë kohës ata janë profesor, mbeten profesor. I bie ata të mësojnë edhe pasi shkolla ka përfunduar. Nuk i bie titulli profesorit. Absolutisht, sepse e meritojnë, e kanë të merituar. Shqyqyr që kemi ca profesor që e ka një titull të merituar dhe paktën këtu nuk ka kontestime, se për gjithçka tjetër pastaj na mbetet vetëm kontestojmë, edhe kjo s'është dhe aq e mirë dhe dinjitoze. Ama ka një ndryshim në tekst, ka një ndryshim në jargon, krahasimisht me si është shkruar nga O'Neill në jargonin e tij që ka përdorur në vepër. Vepra është përkthyer nga Artur Lena, cilin unë gjej rastin ta përshëndes, sepse ne zakonisht kur punojmë me një vepër, aktori, nëse nuk ndihet komod, përpiqet që batutat në momentin që janë letrareske të bëhen vepruese. Me këtë vepër nuk ka ndodhur kështu. Ky është një përkthim shumë i mirë. Mm-hmm. Dhe i është përshtatur totalisht jargonit që O'Neill ka mbajtur në originalin e vet dhe e ka sjell me jargonin që kemi ne sot. Prandaj them që është një përkthim shumë i mirë dhe shumë veprues. Dhe kur themi është një shfaqje e fortë, një vepër e fortë, ka një lloj kufizimi moshe apo kur... Po ka. Duhet të mos e këshillojnë të evitohen për shkakun për të ardhur. Plus 16 është e mirë dhe ndërkohë ju jeni në përgatitje të fundit, le të themi, me provat e fundit për ditën e premte, po është prova gjenerale. Çfarë ju ka mbetur akoma pa qepur? Gjithmonë aktori ka ato thetat. Çfarë merra ku i ke vetes? Po jo vetëm shumë era që i kam vetes. Shumë era që i kam vetes, gjithmonë që dalin në skenë dhe gjithmonë që dalin në skenë më duket sikur dal për herë të parë, por besoj se është punuar fort edhe nga ana e regjisorit Endrit, cilin unë falenderoj pamas për pasionin që ka, për talentin që ka, për dëshirën e mirë. Sigurisht i falenderoj edhe pjesën tjetër të aktorëve, profesor Gzimin, Josifin, Andin, Urimin, Bajramin, Bujarin, Regjinën, Angelën. Urojmë të gjithë, pa diskutim, sepse kjo është puna jone përbashkët, edhe minimumi është thua falënderim. Bajramin e tham? Po. Regjinën e tham, Bujarin, po, Urimin, Andin, gjithë, Gjoanën, Angelën, ka që janë? Po, po, ka që janë. Fillojmë tani me stafin të sëndere. Është edhe skenografia, Sofi Karaj, që ka bërë një punë të mrekullueshme, edhe kostumografia është Sofi, dhe skenografia është Beqonanaj. Shumë bukur. E pyetja e fundit, teksa unë bëj pyetjen, ti merë gjithë flokun të mbrapa dhe e nxjerr për para, për ta parë. Je duke ruajtur e ndonjë rol, sepse ta kanë propozuar në Rapunzel, në nga këto rolet me flokë gjatë, tregu pak sa gjatë i ke flokët. Apo nuk do? Jo. Nuk i ke sekret, se do duken shumë. Ajo që po mendoja unë që nga momenti që hyri në studio, ishte që në fund të thoja, i pari njëri me flokë më gjatë se unë. Si fillim. Nuk e dija ndije mira, për ndije më keq, po nuk e pse ndije shkej se ke shumë bukur. Mirë, po, nuk ngopesh kur me flokën e gjatë, dhe ja ku është dhe shëmbulli, ne e vërdetoj. Jo, thash mos, po, përgatitesh për një rol. Po tani? Si djetë, nëmë si kemë duaj i presë se sa... Një heroin do është ta do ishte rasti më pas për të luajtur edhe me flokët e gjatë. Po zakonisht, kur kam luajtur, kam vendosur paruke ose nuk është se i kam ekspozuar. Dhe me thënë, janë më shumë të dasarë se sa të personajëve. Nuk ja jep kollaj personajët, do t'ja fitoj flokët. Në shikon, shumë suksese. Shumë falemderit. Falemderit e shumë suksese. Falemderit, ju presë. 14 dhe 15 djetor, Epsh dhe Lakmi. Si mund të humbasësh një vepër edhe një shfaqje të tillë? Sidomos kur bëhet fjalë që vendoset në Shqipëri. Vetëm pas pak kthehemi në program edhe flasim për një festival muzikor shumë interesant i ri që do të krijojë një traditë në fakt. Jeho, edhe flasim me protagonistët vetëm pas pak në program, Alban Malen dhe Fyralba Ponarin.
Rikthehemi në program në pjesën e fundit 9:35, nuk e di për ju, po mëngjesi për ne ka ecur me ritme të jashtëzakonshme sot. Nuk e di pse, ka ndonjë arsye të veçantë, Orin e Biej? Dhe me një muzikë shumë të mirë ndoshta, po kjo është përgjithsisht e pamunguar në emisionin tonë për zgjedhjen speciale që DJ Vini bën gjithmonë. Megjithatë, një beat mund të shëndrohet në një super hit. Besoj që të gjithë e keni parë, e keni dëgjuar, e keni lexuar këtë super slogan që ndodhet tashmë edhe në faqet e Top Channel, përveç se edhe në transmetimin e ekranit kombëtar Top Channel, dhe bëhet fjalë pikërisht për Yeho, që është festivali më i ri muzikës moderne shqiptare. Se çfarë do të ndodh me këtë festival që është një risi e vërtet në fakt që vjen për herë të parë në ekranet shqiptare, ideuar nga drejtori artistik Alban Male dhe nën moderimin e Fjoralba Ponarit, do të ketë drithërima të tëra, besoj unë, atë se çfarë pritet të ndodh me të filluar vitit 2020, në muajt e parë duhet kemi dhe një datë saktë. Megjithatë, ne nuk na lindë kurioziteti për ditur çdo detaj të mundshëm dhe çfarë do të ndodh me këtë festival dhe çfarë duhet të bëni ju që të jeni pjesë e këtij festivali, cilat janë kriteret, çfarë duhet të bëni, çfarë duhet keni kujdes dhe si do të përfundoj. Mirëmëngjes Alban, mirëmëngjes Fjoralba. Mirëmëngjes. Duket që ka filluar puna, nuk ju mban vendi, shpjegon edhe zhurmën që po bënin gjithkohës Albani në nuk këtu duart. Po fiks. Si u zgjuat një herë? Mirë. Ju përgëzoj për emisionin. Faleminderit shumë. Ju ndjek. Ka filluar të bëhet mirë, ka ta kohë. Se të bëjmë depresione, ne. Fjoralba na ka ndjekur gjithmonë edhe sa herë ka qenë, se ka qenë më shpesh se Albani në studio. Në çdo nism të re televizive e kemi lënë që si pari ne ngrem këtu tek ju, kështu që nuk kishte se si ndodhte ndryshe. Ne nisim që në 7, ku do shkosh më herët, se kaq. Vetëm do shkosh te bashkimi, te gazeta. Po gjithsesi, tani një festival që afron këto rrymat që sigurisht janë eksperimentuar dhe më parë tek ne, por nuk ka qenë fokusi më parë tek këto rryma që në botë janë jashtëzakonisht të zhvilluara, ka vëmendje maksimale edhe kryesisht muzika e këtyre viteve rrotullohet aty. Hip hop, R&B, Afrobeat, dancehall ka shumë. Megjithatë ky është një institucion iniciativë ime natyrisht dhe Top Channel që është suportuesi kryesor i kësaj gjëje. Pas një eksperiencë që ne kemi pasur me Top Festin, që është një festival në mos më i madh, njëri nga më të rëndësishmit në Shqipëri, i cili vendosi një përmendimin tim i standard të ri se si duhet performohej ose si duhet ishte një këngë imazhi nga gjithë performanca skenike. Unë vet kam qenë pjesëmarrës e asaj gjëje dhe drejtues disa vite. Pasi ne bëm një break rreth 3-4 vjeçar, ajo u finalizua ajo rrugë me Top Awards, i cili është ongoing prap si si strukturë, po që si projekt. Po, dhe si projekt dhe mendova mbas një ndalesë 3-4 vjeçare, dhe pas disa talent show-e që un si voice që kemi pasur, mendova dhe pash si kërkesë të shumë artistëve që morën pjesë në këto lloj eventesh që të kishim një rifillim të një gare, po themi. Dhe mendova pse mos të rifilloj një festival, duke qenë sepse ne në Shqipëri nuk mungojnë festivalet, po që kryesisht janë të një strukture klasike, me këngë të një natyre, ku të gjonë, kryesisht balada, pop rock, ndonjë R&B. Mendova që kjo muzika e radios, muzika që transmetohet shumë në për web, në YouTube, dhe që ndigjohet që është virale, në Instagram, Facebook e kështu. Mendova që nuk ka prezantimin e dur ose nuk ka hapësirën e dur dhe në këtë sens mendova që të rifilloj një festival këngë që ne nuk përjashtojm asnjë lloj, po themi, zhanri artistik që para përmendëm, po që unë mendoj që është më mirë ose është më e udhës si drejtohemi këtyre zhanreve të cilët nëpër botë janë shumë të përhapur. Po themi dancehall, R&B, hip hop, New reggaeton, janë, po kam përshtypjen që nuk janë shumë të lëvruara, ndoshta në televizion, ëh, se pa. Njerëzit tani ti ke filluar përgatitjen edhe gjëra duket se po shtrohen sepse 2020-a po troket erdhi edhe ne jemi në përgatitje, po bëjmë një fushat, kjo është një fushat, po themi informuese që ne po bëjmë. Ju falenderojmë dhe juve si
kontributor të kësaj gjëje. Ne sjetër do ju vimë baklava. Ka qenë sa ju tham faleminderit. Ne kemi hapur një faqe në Instagram, kemi një numër kontakti, kemi vendosur dhe një numër dhe një adresë e-maili. Faqja në Instagram është Jeho. Jeho @_viz_top_channel. TCH. Kemi filluar me një teaser i cili do pasohet me një spot mirëfillt me një datë në cilën do të fillojmë, po gjykojmë që jemi rreth fundit janarit dhe fillimit shkurtit si datë e daljes në transmetim. Po mirë, deri në këtë moment, të gjithë ata që e kanë parë teaserin, janë gatshmuar, kanë një pasion që lidhet me muzikën dhe do ta gjejnë veten pjesë. Çfarë duhet kemi parasysh? Çfarë do të ndodh konkretisht në këtë festival? Në këtë festival çfarë do të prezantojnë? Do të prezantojnë këngë, klipe, produksione të reja, emra të rinj, emra të vjetër. Ky është një festival këngë, të cilën normalisht funksionon që ti do kompozosh një këngë ose nëse e ke të gatshme mund ta sjellësh. Dhe do jetë një garë me 4 deri në 5 artistë çdo të diel. Kjo do transmetohet çdo të diel në Top Channel, do kemi një orar tonin. Është një garë që do zgjasi besoj rreth 3 muaj, në total duhet të jenë rreth 55 ose 60 artistë. Është një garë që do zgjasi për 3 muaj, gjatë kësaj kohe këngët do lançohen siç ka qenë gjithë tradita në Top Albania Radio, My Music TV, në gjithë platformën. Dhe My Music Radio gjithashtu në Top Channel natyrisht në faqen e webit. Absolutisht, tani Fjor Alba vis poshtë Ponari që do të jetë edhe në moderimin e gjithë projektit, si Terdi Ftesa, duke qenë se ne e dimë dhe gjithë publiku e di që ti lidhe me muzikën e ke shumë ngushta. Duke qenë se starti im televizion ka qenë pikërisht nga muzika, na u duke udhës që të ishim bashkëpunëtor në këtë nismë. Në qoftë se ka një njerëz që i kupton emocionet e këtyre njerëzve që do të jenë pjesë e kësaj rrisie, jam pikërisht unë. Megjithatë do përpiqem të jem çike ftohtë. Do përpiqem të kryej një balancë. Do të bëj diskutim, por më tepër që tani eksperjenca është dhe duket se e diela po bëhet dita jote e fortë. Do të thënë ti 6 ditë pushim edhe jo, fjala vjen pushim, po ditën e 7 ti je fokusuar që nuk të shesh shtëpia të dielave. Ama çe publiku. jo, shiko, është një nismë që ishe sfiduese dhe unë i dashuroj sfidat. Kështu që kam përshtypjen që krah njerëzve të duhur, në atmosferën e duhur, me projektin e duhur do dalë edhe një produkt ashtu siç duhet. Jam shumë e lumtur për këtë nismë. Kemi asnjë dyshim se është Albani, është Jo, ne do mundohemi që gjithsesi, domethënë të mbushim ndoshta një hapësirë e cila është lënë mendoj unë bosh nga gjithë struktura e emisioneve që bëhen sot në Shqipëri. Mendoj që ka shumë artistë, biles për këtë jam i lumtur, kemi biseduar shpesh dhe me Fiorin, ne kemi shumë njerëz që nga jashtë Shqipërisë, domethënë shqiptarë që jetojnë jashtë Shqipërisë, sepse ndoshta ata për gjithë kontekstin ku jetojnë janë më në kontakt. Më në kontakt me këtë lloj logjike që jo domosdoshmërisht duhet të kesh një kompozitor i cili ti shkon, kompozon një këngë dhe pastaj atë këngën e sjell në festival. Sot ka ardhur puna që ti ke një laptop dhe ti mund punosh vetë, mund të jesh këngëtari dhe producenti i këngës tënde, si thua të merresh që nga fillimi dhe deri në fund ti jesh kuratori i të gjithë produktit tënd. Kjo ndodh qoftë edhe me imazhin, pastaj edhe me gjithçka. Është një mundësi shumë e mirë për zbuluar talentet po, e reja ose për t'i dhënë dhe unë mendoj që ne kemi një, po themi stagnacion në sensin që tregu shqiptar zorr se po prodhon njerëz të rinj, kemi padyshim artistë shumë të konfirmuar, njerëz që kanë një karrierë tashmë të vjeçare, unë mendoj që gjithsesi ka hapësirë për njerëz të rinj, për fytyra të reja, për psikologji të re, për mënyrë se si mendohet muzika dhe estetika në përgjithësi. Ka vend për gjithë, gjithsesi. Patjetër. Kështu që është gjë e mirë edhe ne që jemi në Top Channel dhe Top Channel ka qenë gjithmonë iniciator i një gjëje të re, kështu që gjykoj pse jo. E vërtet, tani në çështjen e prezantimit të këngëve do të jetë thjesht javë pas jave thjesht prezantim, si do të kuptohet seleksionimi i këngëve apo kalimi në një fazë tjetër për të kuptuar strukturën e festivalit. Pashka ngjitur festivalit, un kam menduar që ne të kemi një panel producentësh, njerëzish të cilët kanë eksperiencën dhe po themi tagrin e dur, jo për të gjykuar këngët pjesëmarrës, por emrat nuk besoj se mund t'i zbulojmë që tani. Jo, emrat jo. Okej. Po. Jo, nuk mund t'i them, ndoshta në një moment të dytë, ata. Ne kemi shumë shok.
Ata do kërkojnë 2-3 element të cilët mund t'jenë starët e ardhshëm të tregut muzikor shqiptar. Ata nuk janë gjykues, siç ndodh po themi në Voice ose në Talent Show të tjera. Ata ku ka një juri që gjykon. Ata nuk janë një juri, ata janë një panel producentësh të mirënjohur në Shqipëri, të cilët do kërkojnë 3-4 element që me gjas mund t'jenë starët e labelve që ata kanë gja formuar. Dhe kjo është edhe më mirë në fakt, se me një herë duket sikur nuk kishpëton do të fatin, nëse do tjetë dikush i talentuar, do të këtë dhe një kontrat. Unë besoj që muzikë është që ti muzikën të bësh profesion dhe mos të bësh një mjetë për dalë televizor. Shqipëria është mbushur me njerëz që dalin, këndojnë për dalin televizor, po që zorë se e kanë muzikën profesion. Edhe në talent, se të kesh zë për shumë, dhe të është bërë trend, është bërë trend të dalë është këndosh. Unë mendoj që të mësë toni vetëm tek ne, thujeni dhe vërdal pak. Jo, dakor. O isi nuk dip se ty të hape në këtë kontekst, të gjithë të shprejnë sinqerisht kur kanë ty përbalë në këtë pjesë të kritikës muzikore. Në çështjen e seleksionimit të këngëve dhe të kalimit në një fazë tjetër për të finalizuar më pas pa. Për 3 muaj, është ideja ndonjëherë shqiptarët kanë një lloj emocioni të veçantë kur bëhet fjalë për garë, edhe për konkurs. Patjetër që kjo është garë, patjetër që kjo është garë. Sikur është edhe vështirë, por është emocionuese. Patjetër. Kjo është një garë e cila do ketë dy gjysmëfinale, do ketë dhe një finale të madhe ku më pas ne do gjykojmë për këngët më të mira, gjithashtu bashkangjitur do jetë një votim nga publiku. Se do jemi apasionuar deri në atë moment, do të kemi të gjithë një të përzgjedhur, një të preferuar. Një çfarë lloj kompeticioni pa garë nuk ka sens, ne gjithashtu do kemi një çmim i cili është akoma në një dualitet midis një vlere monetare. Unë do isha shumë për lekët, shumë për jo, isha për lekët që di, sa pas ke ndryshuar nga era e fundit që ishe këtu. Jo, do isha shumë për një bashkëpunim me një nga themi super artistët që ka Shqipëria. Ne kemi marrë 2-3 konfirmime, le të themi. Dhe mendoj që ky është një finalizim i dur, një vlerë monetare, besoj që. Leku ikun dhe ikën. Kam përshtypjen që edhe për gjithë ata që do të jenë pjesë e kësaj gare, një finalizim do vlente shumë duke u nisur nga fakti që shumica e tyre janë producent. Fiori tashmë është bërë pjesë integrale kësaj gjë. Është kompetencë. Jo vetëm prezantuesja, por edhe mazi kësaj gjë. Fiori vetëm në zhurim nuk na tregoi. Po të hap shumë krah tani në këtë intervistë. Absolutisht, sikurse do japësh krah edhe artistëve të rinj, po gjithsesi kur bëhet fjalë për një projekt të ri, se dua që ata që na ndjekin edhe ti bashkëngjiten edhe në perceptimin e gjithë gjithë sre që vjen në ekranin e Top Channel shumë shpejt. Emrat e vjetër, emrat konsoliduar, se tu thuash emrat vjetër të vrasin, po emra të konsoliduar në muzikë. Emra të rinj, po të vjetër. Emra të rinj, po të vjetër. Në muzikë, ose ndoshta në art, në përgjithësi, unë mendoj që... Jo, a do i ftojmë dhe ata si do funksionojë. Unë mendoj që kjo termi i vjetër i ri është në çik... Po mëse të vjetër janë... Jo, mirë, okej, vjetër mosh, po ndoshta... Unë po ta gjetë në thoni i vjetër profesion. Ka shumë njërës të vjetër në mosh, po shumë të rinj në mënyrën se si me ndojnë gjërat, këshu që... Po, pa tjetër një vizion, që është jashtë në vite eksperiencë. Në vite eksperiencë. Në halë të ahesh që është vite eksperiencës, halë të ashtosh. Ne nuk përjeshtim asë njëri nga kjo garë. Unë jam i prirur që si tush, të jap një dorë njerëzve që e mendojnë ndoshta muzikën mënyrën se si ajo po prodhohet sot. Po mirë, ne kemi parë fjalën që këndon. Po të shohësh të gjithë shqiptarët që të gjithë shqiptarët e Shqipërisë dhe Kosovës që kanë ecur sot ndërkombëtarisht, po themi Dua Lipa, Bebe Rexha, janë autor Rita Ora. Janë autor të këtij biti që po themi ne. Janë autor të skeletit fillestar të këngës. Domethënë ata njerëz që nuk janë thjesht këngëtar, janë autor, janë producent, janë kurator të gjithë imazhit të tyre artistik. Edhe prandaj ndoshta edhe suksesin e kanë patur. Edhe në Shqipëri kjo gjë, edhe kjo në Shqipëri kjo gjë ka ardhur, ka shumë artistë që unë shoh sepse shkruhemi shpesh. Jam në kontakt me çfarë ndodh. Jam në kontakt edhe ka njerëz që kanë një talent për këtë pjesë dhe mezi presin që t'ju jepet një dritare televizive për këtë gjë. Sepse po, Instagramit dhe Facebook janë të mbushur me ti. Pikërisht, e themi dot edhe në 2019-ën këtë gjë, se vitet ndryshojnë. Edhe në gjithë të ulesh, të analizosh edhe të dalësh me një vendim që është nevoja në këtë treg për t'i dhënë një dorë këtyre artistëve, kur sot funksionon Instagrami dhe Facebook, rrjetet sociale në përgjithësi funksionojnë mirë. Pra, është nevoja asaj dorës artistike profesionale gjithmonë. Jo vetëm ajo, po televizioni në përgjithësi vazhdon mbetet një mjet i fuqishëm promovimi. Sado që ka Instagram, sado që ka YouTube, gjithsesi mbetet media mbetet e fuqishme në tregun, edhe në tregun muzikor. Me shifra konkrete 20% zën gjithë këto rrjete sociale, 80% e ka ende televizioni, kështu që aq më tepër në Shqipëri.
pa diskutim që po, megjithatë e rëndësishme është që do të jetë një vizion shumë i mirë, një vizion i të së ardhmes, le të themi ashtu siç ti sqarove për sa i takon kredibilitetin tani, se kjo është një gjë që çdo të paktën në pikë vështrimin tim, kredibilitetin një eventi nuk ja japin as emrat, nuk ja japin as, në thonjë, za VIP-at. Kredibilitetin ja jep krimtaria, kredibilitetin ja jep brumi i gjithë gjës. Mënyra se si ti e koncepton, gjithsesi ne jemi në edicionin e parë. Do të kjo është një investim, kjo është një investim ndoshta që do konsolidohet në vite, sepse jeho nuk do jetë vetëm për këtë sezon, po ne synojmë ta bëjmë markë në treg, ta bëjmë një festival i cili nesër pas nesër mund ta zgjeroj gamën e vet. Po gjithsesi mendoj që kredibilitetin gjërave nuk e japin, po themi, VIP-at. Kredibilitetin e jep krimtaria, mënyra se si ti jep dorën disa njerëzve që ndoshta Shqipëria, tregu shqiptar në përgjithësi nuk ja ka dhënë. Dhe siç eksperjenca ka treguar, gjërat e mia bëhen avash avash, por me zemër. Pa, edhe me punë të jashtëzakonshme që ka filluar për Jeho. Fiori do prezantoj me stadion deri tani. Jo, të kemi parë Albanin ka vënë të këndosh. Më ka thënë në diell, po kaq ishte. Jo, Fiori është shembulli, ndoshta një shembull nga më të mirët, i cili filloi nga një, po themi, nga një talent show dhe më pas përshkallëzoi në karrierën e saj. Në karrierën e saj. Po eliminuat herët atë në Voice. Jo, është e harruar. E çuditshme. Është harruar sepse ka kaluar, bëj çka ka. Suksese shumë. Kjo është rëndësishme, edhe do të qëndrojmë kontakt, edhe kritika do i bëjmë live se ne nuk kemi njëri pa kritikuar, ashtu sikurse edhe mbështetja do të jetë e madhe për këtë projekt të ri që pritet nisë në ekranin e Top Channel. Jeho, përveç se në ekranin e Top Channel ku e merrni informacionin nëpërmjet të gjitha spotet, teaserat edhe si do të vijojë promovimi, por gjithashtu edhe në Instagram, Jeho visposhtop.tc. TCH. Mirë, Fjuralba Visposh Punari, faleminderit Alban Tikmale, faleminderit që ishte këtu mëngjes, faleminderit ju. Kemi mbërritur në fund programin dhe për ditën e sotme, ju e dini që ne shihemi nesër sepse Eintja vjen shumë shpejt, kalofshi një ditë bukur. Pastaj vjen premtja, ju e dini, pastaj e shtuna. Po pastaj nuk duken më. Kam me pik në Instagram. Isli. Kemi me pik Fjuralba.Punari ndërhyn shumë që saktësove. Isli Visposh Islam ju përshëndet shumë së bashku me Ori Visposh Nebia, që jemi nesër, mos harroni. Ju duam shumë. Ju pafshim.